Të nderuar të rishikues, mirë mrema. Tre drejtorët më të rëndësishëm të Bashkisë Tiranës tashmë janë të arrestuar. Theksojmë këtu që Taulant Tusha, tre drejtorët pra, Maringlen Qato dhe Redi Molla, janë njerëzit më të afërt dhe më të rëndësishëm të kryetarit të Bashkisë Erjon Veliaj, drejtues dhe drejtuesit e shtabit të tij elektoral. Është, me thënë të drejtën, një vjedhje për masave të jashtëzakonshme. E kryer në mënyrën më banale dhe më arrogante. Me atë drejtë për drejtë, pa pyetur për kërkën dhe pa patur pikë frike për këtë problem. Është, jo se vendi ynë i shtrenjtë, nuk është se nuk vide, da? Vazhdimisht ndodhë këj proces, ka 30 ca vjetë, rëmbehet, bile dhe grabitet mësë shumëti, por kjo mënyrë është mjaft e re dhe mjaft e çuditshme. Jo vetëm, si që thamë, banale, por arrogante shumë. Në thonë që kjo është gjë që në takon ne. Është jona. A ka drejtor të tjerë në netim? Thonë që po. Ndo shtë atë gjithë drejtorët e bashkisë. Po, Erjon Velia apo e tohet për dosjen 5D. Ta njërës tani kanë menduar, thamë, që janë të paprekshëm dhe me në krye lalin që i drejton, sepse ndryshe s'kishtë si të ndodhë dhe të bej këshu, pikrisht ka që hapur dhe ka që si që dhe shojmë. Por nga ana tjetër, po Sali Berisha, e në vizohet Sali Berisha dhe jo opozita, doktori që del në dritare, që një pari u dhe nuk ligi pa thënë, me thënë drejten, ha? Qëfar konstaton, qëfar ishkruen, qëfar digjon, qëfar prigjon, qëfar nuk mbetet pa e thënë, e thot në pengjere, ditë natë. Su doktori ka fushuar pak. Vetëm Belind Këllici flet nga kjo pjesa këtu. Pjesa tjetër, pastaj, ajo është pjesë zyrtare dhe ka halë dhe pun tjera, pjesa e Lulbarse. Por dhe opozita tjetër nuk flet për të mesërëmën e unë, ose e saktuar për shumëll të atësëm të partia. Edhe pse ka kohë shumë për shumëll i Lirë Meda, dhe meret me hekura, hypër në hekura, zbretën a hekurat, dhe gjitha se jam e si që ke partë dhe ti, vedëm ti Vasili dhe në njerë që flet, dhe këta nuk flasin. Pra opozita, shquditrishtë, nuk të tasin fjallë për Erjon Velian, por meret me Olsi Ramën dhe Zibrakën, histori kjo 10 vjeçare, dhe në mënyrë shumë quditshme, del ditën kur disa orë për para arestimit të kryetarët bashkisë. Në fakt e lidhen këtë, në fani të për parastimit të drejtorve, se kryetarit të më gabimisht. E lidhen këtë me faktin që u përdori këj rasti më për para, rasti i dytë, rasti drejtorve, u përdori me qëllim më për të mbuluar rastin e Orsi Ramës. Në fakt duket pak e kundër ta. 10 ditë kishte Spaku që i kështë e quar në gjukatë arestimin dhe ata nuk po e kryenin. Pra, nuk është i lidhur me faktin që do të u areston drejtorët për të mbuluar Olsi Ramën. Ndo shta Olsi Rama, pa patur kontekst fare atë ditë, doli edhe për të mos folur për... Pa folur pasaj për median, e cila, me thëmë drejtën, vizitoj gjersisht dhe dhe në velia në spital, njërit në spital dhe të vend të gjitha, shumë e rëndësishme të shkojnë, por vetëm kaqë. Tani... Se fati zoti Velia e spital, që se thamë, edhe ati që lojë... Jo, do të themi tani, se këto unë kaqë fjallë kisha, se duke shkur thashë shumë, do shta kaqë duhet them, dhe do të e kalerit të ju tani me pyti, për diskutuar për këtë qërështje, të cilat duhet të, do shta të nëmbaj gjatë, jo vetëm sot, por në të artme, nuk kam studio, o Latzama, gazetare njore, drejtuse e Kronos në televizionin tonë. Mirë mbrëma, Jule. Arlind Qori, pedagog, drejtuse i Lëvizjes Bashkë. Arlindi është të ne, sot, është vazhdimisht, por sot është dhe për faktin që do është aflet, Arlindi, dhe këj nuk i thot gjera, të kuplon, nuk në gjipa thenë. Nuk del në dritaj alert, por i thot poshtë. Gjera të po i thot. Në rrugën televizion. Në rrugën televizion, kur mundet. Kemi Zotin Ardan Hoxha. Paraminderit, Zotin Hoxha.
A bie madhe, e? Me që përshu, apo sa bitemi me? Jo, s'kip të bitesh, po nëse shef drejtorët janë zhdukur nga qarkullimi. Drejtorët sa vjen dhe paralojnë, thotë. Jo, vetëm drejtorët e bashkisë, drejtorët në media, që është problemi madhë. Drejtorët po lërgojnë drejtorët. Ske që i bënë. Zoti Sejamini, analist, i njohur. U bëra dhe i njohur. Faleminderit. Po i njohur e tani, do të themi të vërtetën. Ne mund ta themi, mirë. Po këtu ka shumë njerëz që thon vet, kur ta thon të tjerët, edhe mund ta pranosh, e kupton. Kemi dhe zotin në lidhje direkte, drejtuesi CNAS, zotin Elvi Fundo. Zoti Fundo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma këtu për qarkënesh, që janë kë se më shkurtova unë. Edhe më të shkurtra. Tirana 30 gradë. Domethënë nuk e ha se ke ato pikturat e veçark, po e qartë. Po jam dhe me mëngë të shkurtra. Mirë mbrëma tani, me mëngë shkurtra, me mëngë shkurtra e këtu do më thëmë, se vajti temperaturë e lartë shumë. Të gjitha gjithat po ngrien këtu. Temperaturë e lartë temperaturët e gjithat politike. E, po janë ngritur dhe gradat të e? Janë ngritur dhe gradat. Edhe gradat të adi, e? Janë ngritur të shpegoj më vonë, po. Dhe më vonë, e? E vonë. Tani, të ndjekim sinkronin e parë, punojnë se kompanisë 5D, dhe punojnë që e bashkisë, bëjnë gati letrat e tendrave dhe klasifikim në rivalve për garë. Sinkronin e parë, ta ndjekim Arlind. Vetëm aman shikoj një tamam se mos ham në i burg. Jo, pa merak. E ka, nuk eliminon dot. Duhet të kemi kujdes vjetë se bëm do të këshu se në ankimuan. Aman të kemi që kujdes me këto, se po i shikon kjo juristja ime dhe njëherë. Do i them juristës ta shofi nesër. Ti do dalesh nesër apo e pushim? Edhe dal, të ishim takuar, të shikonim pak, me kujdes e kam pak frik. E mbylli Debora. Hajt për hajër, më dilni për zotani. Nestor si të kam, ka ardhur ndo një ankimim? Do i thuash asaj ta shikoj një herë, e dita fundit sot. Mirë Debora, si e ti, ja të them unë për 5 minuta. Në sistem nuk ka bërë ankimim, vetëm në qovë se ju vjen aty me post. Nesër hithet fituesi. Diri ta nis në ka ardhë asgjë. Ishala s'ka, në storin regionit i gjeta plot mangësi, se këtë kisha me rak. A, shumë mirë, shuqyr sa atë kisha me rak. Kur të jetë Sabrina në zyrë që t'ja them që t'i shkruaj? Në stori janë gati skualifikuar nesër në 9, me vonoj Kevin Construction, pse i kishte shumë të mira letrat, kurse Turja kishte plot mangësi. O manjëla, taksirat e ketë shoshe dhe shpresa pikala se nuk po japin do drejtim. Për të hënën a duhet, se dje nuk e mbyllëm dot. Ok, pa merak, të misili kur të doj Sabrina. Kush e ka ankesën? E ka Sabrina? Të ma bëj foto në çdo flet. E ka mu në foto, po ta qoj. Në story u kry ankesa, do t'a japi Sabrina tani. Qërë kishte shkruar o manjola në ankesë? Në story u lidha me Tirana Parking dhe me juristin me Kichon, i thash që të shtojnë dhe të kankesa, dhe pjesën që ka ofertë nga BIM. Pra ndoqim një sinkron në Zoti Hoxha, cili ka qenë në skema e vjede, së prave mund të më thuash në mënyrë sa më konqize, po dhe që popullit ta kuptoj, e? Dhe që të kuptoj popullit këtu e jo a i statja apur sa... Ate, skema e vjede, së prave publike me kompanin 5D Konstruksion. Si zotronin kompanit drejtorët e veljet dhe si u zbulua kjo nga spak? Në një... Vjetë që këshpejt akoma me dalë në këto konkluzionat, por jemi në fazën, dhe i fazë duket një hapë gërgja cilëstor, krasuar për që ka ndodhë dhe i dani, sepse e shkura për shtypja tani që me këtë 5D-n, bashkia ka ngellë vetëm me kryetarin edhe poshtë janë shuar krejtë pozicionet e drejtorëve të rëndësishë. Më dje për kuriozitet, se të kam pasur i gjithë veçantë që 3 drejtorët e arrestuar dhe drejtuesit kryesor të bashkisë jetonin në një rezidencë. Të treja. Edhe të gjithë. Edhe pyeta shefin e sigurisë të rezidencës aty tek kodra diellë më zgaboj. Roje kishte aty. Edhe po aty është zona e sigurt. Kryetari i bashkisë edhe dhe më dje dhe rruga është do kalosh në shtëpinë e kryetarit bashkisë sa i vinin këta drejtorë atë sipër edhe parkingu ishte i njëjtë të gjitha. A do e ka emrin rruga si e ka vënë? Edhe nuk e di si e ka vënë, po aty ka emra kështu me emra me lule tek ajo e qendra, duhet t'i se Bushati është komshia atje dhe i duhet t'a di me detaje, po, se janë ca kolegët tanë. Ata i di me detaje rrugës, nëse ma e mante me rrugë. Dhe shefi sigurisë i objekti thanë, kemi kotha që nga ka rënë në ngarkesa e
punës dhe pyeta pse. Sepse tha kemi ata të spaku dhe të BKH-s këtu gjithkohës. O vinë marrin celular, o sekuestrojnë në një vilë, o arrestojnë në një njëri, dhe ta i kemi gjithkohës i kena patur këtu. Sepse po aty u sekuestrojnë dhe ca apartamente dhe banesat e një trafikanti nga Kosova, po e mbanë në mund që u kap prins Dobroshi me një trafikant shqiptar. Kështu që parë në këtë prizëm, jemi ende në këtë pjesë, jemi në pjesën fillestare të hetimit. Jemi shumë shpejt për të arritur ylli të desha të them në konkluzion. Por skema, ajo që duket deri tani, se thash nga akuza deri tek prova, edhe deri te procesi gjyqësor, do të jetë një kohë gjatë, dhe duke patur parasysh dhe situatën që po ndodh, mirë do ishte që organi i akuzës vepronte shpejt. Vepronte shpejt në mënyrë që të mos linte shumë kohë të tjerëve mbrapa që të jepte mundësinë, domethënë të lidhni me prova, me dokumentacion. Por në rastin konkret, skema është dhe evolimi krahasuar me të kaluarën, kush është? Në qoftë se më përpara ne dinim që këta drejtorët e rëndësishëm të bashkisë, mos të bashkisë kur qytetit, që është institucioni i dytë më i rëndësishëm më pas qeverisë, më pas kryeministrit, këta kanë evoluar. Në qoftë se më përpara mendin 5%, 10%, 20%, ke parasysh ato tarifat se kanë qenë. Këta e quan në u bën aksioner. U bën aksioner, u bën në ortak të nërmarrjeve të kompanive private, ku përfitimet e siguruara nga korrupsioni, i kanë investuar aty dhe tashme e mbërë dhe investitor, ma dhe investitor strategjik. Dhe investitor strategjik. Pra ky është evolimin. Që ofësim për para, po e mba mënd arrestosh në ata se kështë e marë në 5%, 7%. Tani jo, tani janë aksionerë aty brënda. Për ta ishte kompania 5D, 5 drejtora. Pra, ata e kanë qua një nivel tjetër. Nuk kanë më durim t'ja lënë një kompanie biznesi, e t'i marim vetë atë përqindjen, e të vazhdojmë punë e tyre. Jo, ata janë bërë vetë biznesmen, janë futur vetë në sistem, dhe kanë vendosur që të ardhurat që sigurojnë në këtë sistem, ti investojnë dhe tashmë ti jenë në pozitën e unë habitim se vazhdojnë të rrinin në bashki për të marrë dhe rogë në bashki, se 6.000 lekë qelë, për thotaj, për jam për marrë në aty, thotë. Ata thë pëndërtojnë gjithat hotel mes Durësit, unë marrë thotë 6.000 lekë qelë, por në këtë vënd që ka shumë probleme, se mos Tirana, që ka shumë probleme sociale, dhe kur t'i gjonë, këshu bisedash, atër e me të vërtet, reagimi është jashtëzakonisht madhë. Por edhe gjithë tjetër që të regonë që se sa tronditje ka shkaktuar kjo goditje. Thash nuk është ende në goditje ylli ballore, madhe, por tronditja është jashtëzakonisht e madhe. Kur u kap ai drejtori i Ministrisë së Infrastrukturës, po i mbajmë në media thoshën u kap krau djathi Belinda Ballukut. Tani thonë u kapën ca ish zyrtar të Bashkisë Tiranës. Ish zyrtar që? Ish ca ish zyrtar. Fare as krau djathi as krau majt. Por ai ishte krau djathi i Belindës i Ministrisë. Kurse këta të këte e sishin, asë krat djatë, këta ishin ca ishë zyrtarë të rëndom dhe atje që kishin për zulumë. Skema dhe unë besoj që SPAK-u, këtë duhet zbërthej. Për SPAK-u ka gjetur një element shumë të rëndësishëm. Ba mëndi si thoshte i drejtuesi bashkisë për mëndi ato telefonatat në rritin e kriptuar Sky, kam përdorë rrit kriptuar ato, dhe rrit kriptuar vetëm për ata, vetëm për kupolën drejtuese. Dhe rrit i kriptuar, pra i komunikimit, për që ka qenë? Për komunikimit e ngushta, për aferat e ngushta. Ka qenë për fushatën elektorale, sepse këta e njëzit që kanë përbaluar dhe fushatën elektorale. Pra, është një sistemi tërë, i ngritur në këmbë, i cili kanë bajtu të gjithë betejen. Grup kriminal. Dhe ka përbaluar fushatat elektorale, ka përbaluar beteja, skandalit të dalin e pasere, dhe luftën që bëhet në media, luftën që u bëhet medjave, që u bëhet gazetarve, që u bëhet zërave që vinë nga qytetarët, nga politikanët, cilët janë kundër ose një prishën punë. Dhe ata vjenë në sulme të jashtëzakonshme, duke përdorë pikërisht të ndikim. A mba më nëndë sa gazetarët dolen të ujësjelë si Tiranës? Shmo të bëni gazetarët të ujësjelë si Tiranës? Të mund të qoshë në gjdo ndërmarri, qoftë edhe tek ajo, qësh ajo e pyllëzimit. Që mbjellin pëmë në pyllë. Pa në pyllë, mbjellin pëmë. Edhe i presin aty ku janë, në ku duhet i mbjellin, po në pyllë i mbjellin ato. Aty ja ka mbjellin vetë ato. Pra, a ma mëndë si dilë të lista aty e gazetarëve që pagueshin me roga nga një institucion publik. Edhe ku nga ujësjelës? Nga ujësjelës i Tiranës.
Kështu që skema që ne kemi parë deri tani, thash për mua është ende në fillim, është shumë e rëndësishme që kjo histori të mos sopëzohet, pra të mos bëhet siç u bëmë inicionatorët, të bëhet një dosje këtu, i dos një hetim atje, një hetim atje, ta duhet shikohen të gjithë bashkë. Pra sepse kanë vepruar me të njëjtën skem, janë bashkë ortak, janë bashkë aksioner, janë bashkë drejtues, janë bashkë financues të fushatës elektorale, janë bashkë ekzekutues të pushtetit që u zhvend nga qytetarët e kryeqytetit. Pra, nuk janë thjesht disa drejtorë të korruptuar, që kanë vepruar në mënyrë individuale, se kjo është shumë e rëndësishme. Pra, jo nuk kanë vepruar individualisht. Kanë vepruar në një skem të mirë organizuar. Është grupi organizuar. Dhe thash kanë evoluar edhe korrupsioni në vetvete. Nuk ka më përqindje. Janë bërë aksioner dhe ortak të kompanive të krijuar me paratë korrupsioni që merren qytetarëve të vendit më të varfër të Evropës. Zonja Xama, sa tendera ka marrë kjo kompani dhe sa është vlera totale e tyre? 5D. Vlera totale e tenderave që ka marrë kompania është 20 milion euro, ndërkohë që fitimi i deklaruar deri në fund të vitit 2022 nga këto tendera është 3 milion euro. Ndërkohë që nuk e dim atë sheshimin e bilancit sa kanë qenë shpenzime reale, sepse në bllogjet që kanë gjetur hetuesit e SPAK-ut, aty shihen shumë para, të cilat kanë shkuar për llogari të personit R, që në kuptohet sipas prokurorëve SPAK-ut që është Redi Molla për financimin e një vepre që shënohet me shkronjën H, që do thotë nënkuptohet hoteli në Durrës. Në total janë 13 procedura që janë zhvilluar nga Bashkia e Tiranës dhe nga kompania apo ndërmarrje në pronësi të Bashkisë së Tiranës dhe 10 procedura të tjera nga Ujësielës Kanalizime Tiranë. Po ashtu kemi disa procedura tenderuese që janë fituar nga kompania e shpërndarjes e energjisë OSHE, nga Ujësielësi i Durrësit dhe nga Bashkia e Shkodrës. Çfarë është këtë dokument se nëse kemi qartë në ola? Këtu është bloku që është gjetur administratorit. Nuk e kemi, e kam një pyetje më pas. Blokun e cili më pas e Muhamet Llarit. Se nuk jeni shtatanike, kupton? Pa problem se dhe mund ta shpjegojmë, po nëse mund të vazhdoj pak atje. Kur të bëj pyetjen unë. Nëse mund të vazhdoj pak atje ku e la tani se si ka funksionuar skema. Skema ka qenë e tillë. Në vitin 2015, zoti Erjon Veliaj fiton Bashkinë e Tiranës. Mandatin e parë. Mandatin e parë si kryetari Bashkisë së Tiranës dhe merr detyrën. Në vitin 2016 ai nis të bëj dhe rekrutime duke vendosur në pozicione kyçe njerëzit e tij. Drejtori i Ujësielësit pasi kishte shërbyer për disa muaj të ndërmarrja e ndriçimit publik në varësi të Bashkisë së Tiranës, bëhet zoti Redi Molla. Ndërkohë që drejtori i drejtorisë mbështetëse bëhet zoti Mariglen Qato. Të dy këta persona është zbuluar që bashkëveprojnë bashkëpunojnë me njëri tjetrin, që të favorizojnë kompaninë Igor Elektrik që të marrë disa procedura tenderuese. Deri në vitin e parë, kompania rezultonte në emër të një personi që quhej Eduard Meta. Më pas ta kanë menduar, përse këtë kompani mos ta bëjmë tonën, po të marrim përqindje. Dhe nisin edhe lëvizjet e para. Në janar të vitit 2017, i shiten 75% të aksioneve zotit Muhamet Petriti, ku si pas gjetjeve që ka bërë SPAK-u, po edhe denoncimeve që ka bërë zotit Kliqi vjetë, kure ka denoncuar gjatë fushatës të skem, Muhamet Petriti është vjeri i Alfred Qatos, që është vllai i Mariglen Qatos. A i ishte pronar prestanome dhe Muhamet Petriti rezulton në dosje vetëm si personi prestanome që... ne e përdorim vazhdimisht, po thu edhe njërë në gjuhën tonë. Ishte pronar vetëm me letra. Pronar vetëm me letra. Vetëm me letra. Prestanome. Dhe ai rezulton në dosje që ka shërbyer vetëm për të tërhequr. Vetëm për të tërhequr parat nga banka dhe këto parat pastaj ja dorëzonte dhëndrit të tij Alfred Qato, që ishte dividendi. Alfredi më pas i shpërndante sipas bllokut që ka sekuestruar SPAK-u, rezulton që i shpërndante disa me Redi Mollën, disa me zotin Mariglen Qato. Më pas këta e blin komplet të gjithën kompani dhe kur nisi që të binte në sy, se dhe po zbuloj, e heqin emrin e zotit Muhamet Petriti dhe ja kalon e administratorit të kompanis në zotit Nestor Muhamet Llari. Nestor Muhamet Llari. Po, si pas... Qarë ishte kë?
Zoti Nestor Muhammed Lari ka punuar në të njëjtën kompani me Zotin Redi Molla përpara se sa Zoti Redi Molla të rekrutoi nga Erion Veliaj tek Bashkia e Tiranës dhe në postë kyçe të. Më thënë ka qenë në punë te Redi Molla. Rezulton më vonë që kompania Igor Elektrik, Vas Konstruksion dhe 5D, se edhe kompania ka ndryshuar disa e emrat, ka vazhduar të marrë tendera nga Ysjellsi Kanalizime Tiranë. Dhe këtë pjesë edhe të tenderave që ka marrë më pas dhe përgjegjësitë e Zotit Elton Kacidja që është sot administrator i Ujësjellësit të Tiranës në dosjen e spakut thuhet që po hetohen, po ashtu tendera janë marrë edhe nga ndërmarrjet në pronësitë të Bashkisë së Tiranës, siç është Tirana Parking, siç është Klubi Sportiv Tirana, siç është kompania e punëve publike, por edhe nga vetë autoriteti kontraktor Bashkia Tiranë ku titullar është zoti Erion Veliaj. Kompania sa vjen dhe ka shtuar të ardhurat. Me këto para ata kanë menduar çfarë të bëjmë. Atëherë kanë vendosur që të investojnë në një hotel i cili ka statusin special që është pak a shumë ekuivalent me statusin investitor strategjik. Nëse ti ke një brand name, ty të lejohet që të ndërtosh pa paguar taksën në infrastrukturë, pra pa taksa, nëse të gjithë hotelet e tjera ndërtojnë me taksa, ata që kanë statusin special ndërtojnë pa taksa, po ashtu për 10 vjet nuk kanë detyrime të paguajnë fare tatim bifitimin. Tu e bëjmë krahasimin nëse dikush me një pagë minimale shkon në punë duhet të derë tatim fitimin të buxhetit të shtetit, këta persona jo, me parat që spak dyshon se janë përdorur për pastrimin e veprave të korrupsionit, duke shkelur barazin në tendera. Dhe, po ashtu kanë edhe të vëshë të reduktuar në vlerën 6%. Prandaj quhen status special. Se sigurisht që këta do të bënin më pas të gjitha këto veprime. Ata po ashtu rezultojnë që kanë marrë edhe lejë ndërtimi dhe kontratojnë pallatin e kompanisë 5D Konstruksion të dytë të tjerë, Nestor Muhammed Lari, i gjetur një blok me shnime. Tani mund ta përdorim atë. Dhe shifra të ndryshme dhe spak thotë që aty janë emrat e ortakëve të vërtetë të kompanisë. Çfarë të thonë se ti janë gjetur në këtë blok? Janë emrat e vërtet në këtë blok? Po, në këtë blok në fakt tregojnë vetëm inicialet. Në blokun e Nestorit? Po, personi R në kuptohet që është zoti Redi Molla dhe këtë pasaj kryqëzimin pse është Redi Molla e ka bërë përmes disa bisedave që spa ka gjetur në telefonat e punojësve të kompanisë 5D, për shembull, diku që e kishin shkarkuar nga puna, tregonte se si kishte folur me Redi Mollën dhe kishte thënë që ti më hoqe, jo më hoqe Mari Gleni, jo Redi. Dhe në kuptohet që personi R është Redi, ndërkohë që personi M është Mari Glen Qato. Ata po ashtu rezultojnë që të jenë edhe si personat O1 dhe O2, që janë ortaku 1 dhe ortaku 2, që në kuptohet që njëri është Redi dhe tjetëri është Mari Glene. Atëre, për ta bërë më të plotë, se tre janë këta që janë arrestuar dhe gjitha, dhe këto janë përgjithsisht dokumentat të publikuara, pjesa dërmuese e tyre, a mund të më ndihmojë Elvi Fundo nëse për gjë tjetër, çfarë ka gjë tjetër veç këtyre që përmendën? Po, pa tjetër. Ylli këto janë dokumentat që tha Ola dhe tani të publikuara nga SPAR nga vendimi i gjykatës, por unë do të them, siç ta thash, që pari ka ndryshuar gradat dhe me ato të gradave kisha përbatut nga piktori kemi kaluar te skulptori, nëse Rama është piktor, Erion Veliaj dhe drejtorët e tij janë një grad më lart, janë skulptor. Tani do të them detajet. Së pari, shumica e drejtorëve të bashkisë janë me kompani, nuk është vetëm kompania 5D. 5D është vetëm një nga kompanitë. Unë bashkë kemi edhe kompani tjera. Po patjetër. Ja kemi edhe 7D. Të them unë që vajir. Ka 5D, 6D, 7D, 8D, 9D, 10D. Ata janë të gjithë me nga një kompani dhe të fshehur nëpër kompani. Edhe ata që janë në detyrë dhe ata që janë në netim. Disa spak i ti, disa ende janë duke u gjendur. Tashile të shkojmë më tejt i apim fakte dhe emra konkret si zakonisht. Tani, duke qënë dhe 5D-ja, duhet të dim që ka ndodhë dhe një skandal tjetër, duke përmendur atë që tha tani, skemen që këta pasi kishin gjetur kompanitë dhe menin përqindje, tani kanë bërë dhe një skem tjetër, që shpallëshe fitusi, spak ka gjetur disa dokumenta, ku për shëmbëll, zhvillojshe gara, nuk fiton dhe 5D-ja, për fiton dhe Udhira Kipi, e thërisnë në yllin dhe i thoshin, ti e fitusi tenderit, ti do marrësh 10% tënd, po punime do t'je apësh me në kontraktim Ola Xhamës. Pra në vend që këta të merin ato, e kanë gjetur dhe në kontraktorët, se skema është me thellat, ati është më shumë se sa një grupi strukturuar kriminal i drejtuar nga skulptori.
Ajo që Skulptori tu Avelia i dizen, ja? I the Avelia. Skulptori pra është një grad më lartë se piktori, skulptor ky. Qartë. Sepse të paktën ministrat janë institucione kushtetuese dhe lajthisin. Këtu është direkt kryetari. Një drejtorët për shembull është rasti i Tivarit, Elvin Tivarit, i cili është një nga emrat që është denoncuar sot nga Këlliçi, që del me kompani dhe me skema të tjera. Është janë kompanitë e vllajt të zotit Tusha, i cili ndodhet në arrest për çështjen e inceneratorëve dhe tashmë ka dhe një urdhër të dytë aresti për çështjen e dosjes 5D. Zoti Tusha vllajti ka ndërtuar rreth 4-5 kompani pas vitit 2018. Dhe për shembull, unë do të them një detaj nga materialet investiguese, delse vetëm nga fondet e Epardit, të dhëna nga Bashkimi Evropian nga këto të famshmet e Frida Krifcës, zotëria ka fituar rreth 200.000 euro për një si quhen do agroturizëm në Tiranë, e cila e ka Casar. C-A-S-S-A-R e ka kjo agroturizmi, ai ka 4 kompani, për shembull ka shkuar deri tek aksionet në Rapos Resort, për shembull, nëse e ke dëgjuar, ka ortak, ai ortaku i tij ka bashkëshorte në Drejt Oresh atje në bashki. Shkojmë në një rast tjetër që ndoshta e ke të padëgjuar. Janë këta drejtorët e bashkëpronësisë në bashki, e kanë futur kompaninë 5D në tenderat e rikonstruksionit, ka dhënë kompani për banesa sociale. Në fondet e partit, për shembull, mua më del edhe një thomadhe, del një thomadha kështu agroturizëm që ka ky Aurel Çuko, ja, edhe ky drejtori i Erion Veliet, sepse këta mirë që me kanë marrë to përqindje dhe kanë dhënë tenderat e tyre, po kanë vajtur kanë marrë dhe fondet e Bashkimit Evropian dhe kanë bërë edhe nga këto agroturizmet. Janë dhe zyrtarë të tjerë të bashkisë të përfshirë. Është duke u verifikuar një kompleks në Mjull Bathore, për të cilin dyshohet se kanë lidhje dy drejtorë të Erion Veliet, një prej të cilit është dhe Redi Molla. Një nga emrat tjetër që po verifikohet është zoti Arli Naska, edhe ky drejtor taksash në bashki. Dhe nuk janë pak emrat që përfshihen. Janë të verifikuara deri tani, janë me foto, me aktivitete zyrtare se këto i kanë përdorur dhe në fushat. Gjithashtu, siç të thash, tenderat përveç faktit që i kanë marrë direkt vet, edhe personave që kanë shpallur tendera i kanë detyruar ti në kontraktojnë kompanitë që ata që kanë dashur. Siç u thash, përmendet vllai i Taulantushës, vetë 5D-ja, kompanitë të tjera që lidhen me Elvin Tivarin dhe personat që ju përmenda, gjithashtu fondet e Epardit. Mund t'ju them se Erion Veliaj në djenin time dhe në detajet që unë kam dhe do publikoj dhe në ditët në vijim, ka që në djeni i pasi kompanit kanë bërë ankesa, këta e thot dhe spaku, por tani t'i them që ajo që kanë zirë spaku është një pjesë e dosjes e timore, sepse spak tani e di dhe ola e di nga eksperienca, nuk qon të gjithë dokumentat në gjukat, qon pjesës që të marë masat e siguris, dhe gjyqtarja nuk ka dhënë masat siguris të plota pasi spak ka kërkuar edhe arestimet të tjera drejtorësh, por gjyqtarja i ka zbutur disa. Ajo që bie në sy është që të njëjtët emra i dashur Ylli janë njerëzit që kanë lidhje edhe me incinerator. Ju kujtoj këtu Olës dhe Tanin, ndoshta edhe ty, kur kemi diskutuar kontratën e Bashkisë Tiranës për 60 milion euro për dhëra. Policia bashkiake, gropat që hapeshin, ato tronët e famshëm që ngritën bashkia nëse ju kujtohet. Në atë kohë drejtoheshe nga Marik Lenqato, ja. Pavarësisht se në muajin shtator të vitit të kaluar, zoti Qato ka shkuar te kompania Tirana DC dhe aty ka zvendësuar Redi Mollën, i cili ka qenë te ushtrimi i Tiranës. Dhe ky grupi i strukturuar kriminali skulptorit, që është një grad më lartë se piktori ynë, ky ka qarkulluar në të gjitha drejtorit, pra nuk është se kemi një drejtor që ka qenë, po themi drejtor ujësjellsi, jo, njërë ka qenë te ujësjellsi, njërë te IKMT-ja, njërë te policia bashkiake, njërë te shërbime mbështetëse. Pra këta i kanë ditur gjithë rrethin dhe prandaj e kanë mbyllur, janë të ndarë ku tek e tek, ku bashkë, ku me kunetër, ku me kushërin, ku me vlezër, me biznese që po t'i shikosh, qarkullojnë me 10 miliona euro, po them që në total ndoshta shkojnë afërsisht me inceneratorët në të ardhurat, sepse ola tha janë 20 me këtë dreshin me 5D-n, po ka dhe më shumë se 5D-ja ka marrë dhe në kontraktime nga subjekte private, në rastet kur janë marrë që nuk deklarohen fare, pra që ti e fitusi po në kontraktimin e bënte 5D-ja apo personave të tretë, pa është një skem shumë e madhe, Ylli. Jemi okej, okay. Por ndërkohë Erion Veliaj ku është tu me gjithë të që tregoni se?
Erion Veliaj është fare shkurt ju dhe pastaj kryetari bashkisë Arlindi dhe Seamini. Ja, kryetari bashkisë Arlindi mund ta flas më pas edhe të flasin edhe teknikisht dhe politikisht. Kryetari bashkisë, ndryshe nga ministri, është personi direkt përgjegjës. Sepse kryetari bashkisë ka dhe letra që kanë kimime nga kompanitë ndryshme në procedurat e tendera. Kryetari bashkisë ka qenë ndjeni që këta drejtorë, të cilët i ka pasur drejtuesit e tij të shtabit elektoral, këta kanë qenë shefat e shtabit elektoral të Erion Veliajt. Këta njerëz kanë qenë edhe pjesë e komisionit të vlerësimit të ofertave, këta dhe vlerësonin tenderat, këta dhe jepnin tenderin dhe jepnin vetes së tyre. Dhe në raste të tilla ka pasur disa ankimime, siç e nxorët dhe juve nga provat që ka gjetur SPAK-u, ku subjektet janë ankimuar tek Erion Velia dhe Erion Velia ka qenë ndjeni. Dhe Erion Velia është person në ndjeni për gjithçka ka lëvizur atje. Për më tepër dhe ka tentuar ti mbrojë. Fakti që mediat e ti, fakti që mediat e paguara nga inceneratorët, prej 4 ditësh nuk bëjnë atë zhurmën që bën me drejtorin e Ballukut si shtar ta Noxha, na tregon më së miri se ç'po bën Erion Velia. Ka tentuar ti mbrojë. Pa hyrë më tepër tek detajet e bulevardit të Tiranës apo qarqeve mediatike për Erion Velia, unë nuk pres për SPAK-un, ha? Megjithëse i tregoj ju. Se çështja është që Erion Velia është person e tim. Është. Nuk mund të një drejtor në një bashki, sepse do t'ju them në një detaj. Ka ikur kryetari i bashkisë së Lushnjës për një kanal 240 milion lek. Ka ikur kryetari i bashkisë së Fushars. Ka ikur kryetari i bashkisë Bulqizës, që janë për tendera, për ujësjellca, për rrugë. Ktu nuk është një dhe dy tendera. Ktu janë 20 tendera. Ktu janë 30-50 procedura. Ktu janë 10 apo 15 drejtorë që kanë 10 apo 15 subjekte. Këtu janë njerëzit që kanë qenë tek skema inceneratorëve, që kanë marrë dhe para nga inceneratorët, që merrin atë 500 lekë në famshëm me kanë dhënë në emisionin tënd. 4000 lekë merreshe për 1 metër kub dhe 500 i merrte policia bashkiake. Edhe në atë kohë drejtoi nga Mari Glenqato. Prandaj dhe skema, këta kryetarët e bashkisë së Lushnjës dhe këta të tjerët për një kanal janë brenda, kurse për këtë Erion Velia nuk flet njerëj. Ka një diçka këtu që nuk na shkon. E pra, dhe unë them që nuk mund të ketë kryetar bashkie me statuse të ndryshme, ai hyn për një kanal, kurse këtu kemi 10 drejtorë. Standard, po. Marrin 20 milion euro tendera. Standard dy fishë. Nuk është shumë çuditshme. Pra nuk kemi hetim për Erion Velien. Mesazhet e shohim tek dosja, ndjes se mos ndërpreva. Mesazhet shohim tek dosja e SPAK-ut, nuk përmendet me emër, por janë 8 procedura ku kompania 5D Konstruksion i ka fituar dhe autoritet kontraktor ka qenë drejt për drejt Bashkia e Tiranës. Dhe aty citohet vetëm shkresa e titullarit pa thënë emrin e titullarit, por në fakt emri i titullarit është Erion Veliaj. Dhe zoti Erion Veliaj është personi i cili me firmën e tij ngre njësinë e prokurimit, ngre komisionin e vlerësimit të ofertave, ngre njësinë e monitorimit. Kur bëhen ankesa, ngre dhe njësinë e shqyrtimit të ankesave. Pasi vinë ankesat nga një kompani e cila thotë që un kam dhënë ofertën më të ulët, kryetari i bashkisë, i cili nuk do që të vidhet mbrapa krave, thotë natyrshëm që un do ngre një njësi të pavarur që të më shqyrtoj këtë ankesë, që unë të kursej fondet e bashkisë, pra fondet e qytetarëve. Dhe ndërkohë, falkave pyetjen ai dhe. Ju bë pyetje a di gjë zotë? Ju bë pyetje a di gjë zotë Veliaj? Jo, sepse unë vëre. Vëre në një pjesë të mirë. Kompanitë që janë skualifikuar nga tendrat kanë bërë ankesa drejtuar Erion Veliajt. Ankesat një pasnjëshme. Po. A kemi informacion se sa ankesa i kanë shkuar Veliajt dhe çfarë ka vepruar ai? Çka ka bërë? Në 8 procedura i kanë shkuar 3 ankesa që kam gjetur. Dhe janë ankesa publike të cilat shënohen te dokumentat e çdo tenderi dhe të çdo buletini. Tani, po të marim dhe të bëjmë një bazë të krahasueshme me dosjen e sterilizimit, ku zoti Beqaj është duke u hetuar për konflikt interesi për shkak të varësit të ti, ndërkohë që tashmë kemi varësit e zotit Veliaj të cilët janë në konflikt interesi, por zotit Veliaj deri tani e dim që nuk po hetohet, ndërkohë që nga ana tjetër edhe pjesa që zotit Beqaj ka qenë titullari institucionit dhe është njoftuar nga ankesa e një kompanie që ka qenë konkurente, është hetuar, sepse dyshohet që ka marrë djeni nga ankusi, ndërkohë që zotit Veliaj jo. Elvi, fare shkurt çka kishe sepse po kaloj për... Dua të theksoj faktin, sepse banalizohet shumë pjesë ministrat edhe këto. Kryetari bashkisës është dhe më përgjegjës se një ministër, sepse kryetari bashkisës është administrator ligjërisht.
pavarësisht se është i zgjedhur dhe ai tjetri është i emëruar. Qartë. Është më përgjegjës se një ministër kryetar i bashkisë. Dhe standardi i dyfisht që arrestojnë kryetar bashkish për kanal. Ne është i zgjedhur vendor në votën politike. Jo, kjo ishte në vazhdim që të jepi argumenta dhe analogji, jo që duhet ta amnistuar ai si titullar. Zoti Qori, dhe një fjalë. Shiko. Po thuaj shpejt se shiko, edhe Eldi e shpjegoi. Keni parasysh, jemi në fazën fillestare. Po fillestare janë qenë të gjitha fazat ato dhe mbeten deri në fund fillestare. Jemi në fazën fillestare. Tani ne do ta shohim sa presion, sa do mbaj presioni SPAK-u. SPAK-u është në presion. E para, e dyta. Prokurori në masën e sigurisë çon vetëm një minimum të dosjes, nuk e çon gjithë dosjen. Prandaj thash, nuk duhet shpejtohemi se aty ka spektakël brenda. Dhe tjetra, e fundi që do të them. Deri tani akuzat janë korrupsion pasiv për Edi Mollo, ai ka 7 raste të dokumentuara deri tani, 4 raste janë bashkëpunim me drejtorët e tjerë. E njëta gjë është edhe për Marek Glen Qatu. Pra, këta e kanë akuzën e korrupsionit. Kanë dhe shkelje barazisë në tendra. Taulan Tusha, që është në burg për tjetër gjë, ka dhe shkeljen e barazisë në tendra. Tani, deri në këtë moment, SPAK-u me materialin që i ka çu gjykatës, dhe gjykata ka vlerësuar të liçëm, prandaj ka lënë burg ata, SPAK-u ka konfirmuar që drejtuesit e bashkisë kanë përdorur detyrën e tyre që me paratë publike i kanë tenderuar vet, i kanë marrë po vet, i kanë menaxhuar po vet, në kupton, kanë ngritur kompani private të tyret, po vetë dhe kanë përfituar direkt nga kjo. Dhe vetëm kjo fabul nuk po hyjte të tjerat, na jep ne një, unë nuk po them një skaner, se skaner shumë i imtësishëm, po minimalisht na jep një grafi se çka ka ndodhur aty brenda. Arlin? Ato 2 minutë që ne... Nga gjitha që atë gjove? Qika? Majën më shumë se 2 minutë. Herën e fundit, e lam, unë citova një jurist amerikan, e sot citoj një ekonomist amerikan, pa të prishur punë. Thorstein Veblen, që e fliste për elitën ekonomike amerikane të para 100 viteve. Ata e thoshte janë modern në mënyrën si e bëjnë paratë dhe janë barbar në mënyrën si e shpenzojnë paratë. Këta tanët janë barbar dyfisht. Edhe në mënyrën si e shpenzojnë paratë, po edhe në mënyrën si e bëjnë paratë, sepse mënyra se si këta po bëhen të pasur, pra po fitojnë miliona euro, është nga më barbare në kuptimin e brutalitetit, e pagdhendshmërisë e shumë çka tjetër. Tani, ne po vidhemi disa herë. Jemi vjedhur herën e parë me gjithë ato tendera që përmendën kolegët këtu. Jemi vjedhur herën e dytë sepse këta zotrinj kanë fituar statusin e investitorit strategjik. Jemi vjedhur herën e tretë sepse këta njerëz, këto para që i kanë marrë, i kanë shpenzuar në fushat elektorale për të marrë vota më shumë se ç'do duhet të merrni. Pastaj jemi vjedhur herën e katërt, herën e pestë sepse vazhdojnë këto tendera. Dhe ky është një cikël që s'mbaron kurr, derisa momentet kur kemi një akuzë ndaj zotit, ndaj zotrinjve në fjalë. Tani, dikush mund të thotë po mbase zoti Velia është komplet i pafajshëm. Jo, prit një moment. Një mund të rastis një drejtor i korruptuar. Po këtu janë 3 në burg. Sa janë gati 10 në hetim. Edhe më shumë. Në hetim janë akoma dhe më shumë. Në këtë kuptim, një njeri në tjetër rastësi, 10 njerëz është fenomen. Dhe këta nuk janë thjesht drejtorë, siç u tha me drejt pak më herët, pra nuk është janë thjesht njerëz teknicien që vjedhin me kokën e tyre. Këta janë dhe figura politike, këta janë dhe figura politike. Pra janë të gjitha indicjet që zoti Veliaj është i përfshirë në këtë afer korruptive. Mirpo, ende ne nuk e shohim emrin e zotit Veliaj në dokumentet e hetimit dhe asnjë nga ne nuk e di nëse zoti Veliaj do të përfundojë në një ditë përpara SPAK-ut apo jo. Nga mënyra si do hetohet kjo çështje, nga mënyra si do hetohet afera e inceneratore, varet reputacioni i reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi ka për të konsideruar një gallatë e madhe, në qoftë se në fund fare njerëz si Erjon Velia apo Edi Rama nuk do të paraqiten përpara SPAK-ut dhe nuk do të dënohen nga drejtësia. Nuk mjaftojnë vetëm drejtorët. Qofse gjithë kjo çështje si të tëra e të tëra me radhë do të mbeten në nivelin e drejtorëve dhe këta drejtorë do të kenë ato omertan mafioze që paraqiten para prokurorit, por nuk thon asgjë dhe nuk bëhen bashkëpunëtor drejtësisë, atëherë e gjithë reforma në drejtësi do të jetë një gallatë e madhe. Them edhe diçka tjetër. Mënyra si vjedhen në Shqipëri është vërtet primitive. Edhe mund po huazoj një term tjetër që quhet zakonisht neofeudalizëm. Këta janë si feudalët e Qemontit. Edhe mënyrën si e bëjnë paran, dhe mënyrën si e shpenzojnë paran, dhe mënyrën se çfarë bëjnë me to. Këta vjedhin, na vjedhin ne 10%, 20% e buxhetit shtetit që e vjedhin, gati 5% të prodhimit brendshëm bruto, dhe çfarë bëjnë me to? Me paratë. Ose i konsumojnë për qef,
ose si feudalet dikur që ndërtonin kështjella dhe blinin armë, që çfarë? Që të luftonin me feudalet tjerë në mënyrë që të vidhin akoma më tepër. Këta nuk blejnë kështjella dhe nuk blejnë armë, por blejnë zgjedhje, krijojnë struktura elektorale gjysmë mafioze, për cilat ose nëpërmjet të cilave riprodhojnë veten e tyre në pushtet. Ne kemi një elit politiko-ekonomike që është vërtet një lloj, si thua, rimishërimi i marrëdhënieve të tij kaluara ndër shekuj nga bota e përparuar. Pra ne jo vetëm vidhemi, por na kanë lënë edhe në një strukturë marrëdhënie sociale që janë jashtëzakonisht regresive. Dhe këtu prandaj duhet kemi nevojë jo vetëm për luftën e korrupsionit, por bashkë me luftën e korrupsionit kemi nevojë edhe për politika modernizimi të shtetit. Ndryshe shteti ka për të përfunduar edhe më keq në duart e këtyre redhve me shok që thjesht ndrojnë drejtorin drejtori, po kudo që shkojnë, marrin copën e tyre dhe besoj japin edhe pjesën më lart vetes. Çemin, tani jo më larkë se 3-4 minuta, pasi ka dalë nga spitali Zotërin Velije, ka futur një status edhe fotografi të gjitha, ku thotë që Tiranës në muajin mars ju shtuan 25.176 pemë të reja. Janë bill fix, kaq. 25.176. Jo presje 5, ose presje 5. Nuk kam bjellë një shumë peme, ja i kam bjellë 25.176, o zotri. Oke, tani, duhet presje. E thash se futi fundua se kërë është vigilent për të kapë gjerat? Duhet të përmbledh. Ma bëj pytin, po duhet të përmbledh, dipse. Se mbajta është një tre histori. Përmbledh. Do të regoj tre histori që janë do me thënë se. Njërë nga personat që doli aty, ka qenë kampion e noti në Shqipëri. Është në Akuzë, në rrezik shtëpie. Drejtoro? Drejtoresh. Drejtoresh. Kampion e noti, pra sportiste, kampion e noti, ka përfunduar, bën letrat për ca hajdut. Dhe është e shqetësuar. Ka mbaruar në Bokone. Po, ka mbaruar në Itali. Ka mbaruar që është e shqetësuar për të bërë... Universitetit zakonshëm. A mund të mbaroj? Po tani e di unë se di mirë këtë. Po mime tani. Universitetin jashtë, okej. Po nuk ka... Po mime tani. Do ma lësh. Jemi shumë okej. Pra një person, një jetojnë me Shqyqiriku, një persone, kampion e notit, e shkolluar jashtë shtetit, përfundon një hajdute ordinere, e cila është shqetësuar të rregulloj letrat që të vjedhin shefat. A ka tragjedi më të madhe se kaq për një shoqëri? Kur elita shoqërisë, njerëzit të rinj, njerëzit më të shquar, përfundojnë në hajdut ordiner, duke i shërbyer në mënyrë banale shefëve të tyre para. Historia e parë. Historia e dytë ishte kjo. Në një nga ato që ndëgjova, dikush thoshte, u lodhëm se i kishte mirë letrat Kevin Construction. Pra shteti ishin të shqetësuar ose kishte letrat mirë, kishte çmimin e mirë, i kishte dokumentet në rregull dhe ishin shqetësuar. Pra për ta, pra ne kemi administrat për të cilën një njeri, një kompani e cila bën ofertë mirë, i ka letrat e rregullta, i ka të gjitha korrekte, është fatkeqësi për administratën shtetërore, sepse qëllimi i administratës nuk është që kontratat të vënë atje ku duhet, nuk është për të shërbyer interesin publik, por është për të shërbyer hajdutëve. Dhe historia e tretë është duke parë për emisionin, më doli një postim i njërit për këtyre drejtorëve, i vitit 2019. Kishte rënë shiu në Tiranë, ishte përmbytur dhe lana, dhe kur ishte tërhequr shiu, kishin dalë qeset plastike nga lana në për... Qytet? Shëtit? Jo, në pjesën e lanës, kishin ngelur. Dhe kjo kishte vënë një fotografi aty dhe thoshte. Përmbytje ndodhin dhe në Amerikë, por një popull i pa edukat, që i hedh këto gjëra kështu dhe nuk ka respekt për mjedisin publik. Ndërkoj që kjo isha hajduti që po vithte para tona, po vithte në mënyrë brutale dhe në pamje ishe shqetësuar. Por mund të ishin pastor këto qeset? Ishe shqetësuar për qytetarin tonë që kishim hedhur plera në lanë. Dhe kjo e fundit të regon këto gjë. Këta janë të gjithë mashtrus të nivelit më të lartë. Asin fjallë atyres duhet besuar, sepse e vërtet atyre janë kjo që bëjnë, këto që vjedhin. Këto me pemë, këto me qytetar, këto me shkolla në Itali, këto me inxhinier, këto janë të gjitha fasada, sepse në thelb, këta janë të gjithë hajdut të parave tona, të parave tona. Ata nuk kanë vjedhur për. Tani, do t'i përmbledh çka kanë bërë këta njerëz, sepse i kam nxjerrë me radhë. Shikoj çka kanë bërë. Këta janë njerëz të thjeshtë, janë askushi, pasi kontribut. Unë mundova të gjeja si vitet e tyre çka kanë bërë para se të ishin bashkë. Nuk njeh asnjërin nga këta ti. Si drejtor, unë mundova të rëndësishëm, si njerëz të rëndësishëm. Këta njerëz të mëdhej mundova të gjeja çka kishin bërë para bashkisë. Asgjë. Janë njerëz nuk kanë fare. Nuk i gjendet edhe. Po e te pronti tani. Ja po themu pra nuk i gjend asgjë, nuk i gjend as shkolla, as punë, asgjë. Me parashim të njërit që ka punuar 2 vjet me një kompani ndërtimi, që dha ajo merrte jepte me bashkinë, nuk kanë asgjë. Asgjë, asgjë. Janë njerëz të thjeshtë, po nuk e them kuptimin e keq. Por shikoj çan dot. Gjëja e parë që kanë bërë sa ka vajt në bashki, kanë filluar të vjedhin.
Ka pasur një shkrim të birnit 2016, kur zoti Taulan Tusha, sa kishte vajtur drejtor, i kishte dhënë tender motrës vet. Motrës direkt. Po, dhe bashkia kishte thënë që ky nuk është konflikt interesi, kishte kthyer përgjigje birnit, pra në 2016 ndikun nga shkurti, rënë vetja ka ardhur shtator, pra këta sa kanë vajtur në bashki, këta kanë fituar të vjedhin. Një. Njërës, pra njërës të thjesht, pas një kontribut që ne i besojmë parat dhe përfundojnë hajdut. Fillojnë të vjedhin sa shkeli në zyrë. E dyta, e kanë bërë në grup. Pra nuk janë njërës shkëputur. Këta njërës të thjesht, pas një kontribut publik, janë aq kurajos sa bën dhe bashkë, krijojnë grup kriminal. Sepse ky është grup kriminal. E strukturuar. Unë i lexova Kovendën ndërkombëtare të krimit të organizuar të Kombeve Bashkuara që ne kemi nënshkruar dhe është superiore dhe me mbi kodin ton penal, këta i kanë gjithë elementet e grupit strukturuar. Grupi strukturuar është kur bëhen bashk, bëhen për një kohë të gjatë, janë më shumë se tre veta dhe kur bëjnë më shumë se një krim për përfitime financiare. Këta janë grup, dhe do pyes pasaj aku. Vazdojmë. Kan bërë vjedhje për masave të mëdha. Në fjalë vjen vjedhje 10 miliona euroshe. Pra nuk bëhet fjalë për korrupsion të thjesht, bëhet fjalë për vjedhje për masave të mëdha. 4. Kan vjedhur për një kohë të gjatë. Kan vjedhur sa kanë vajtur në zyrë dhe kan vjedhur vazhdimisht. Po të shikosh se kur kan vjedhur, kan vjedhur në 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Pra nuk kanë pushuar asnjë moment të vjedhuri sa kanë punuar shtet. Pra sa kanë shkelur? Pa lodhur thua ti. Po po, dhe kan vjedhur në mënyrë të vazhdueshme. Pa lodhur. Elementi tjetër. Pra kanë bërë në grup e kanë bërë hapur pa u fshehur fare. Këta punojnë se bashkisë vinin ke kompania tyre private, mblidhin punojësit. Se ka dalë për zëverbal që në mbledhje ishte edhe Redi Molla tek kompania private, vini kërkoni llogari, pra nuk e kishin problem fare, kanë bërë krejtësisht haftazi. Pra këta njerëz modest, edhe një herë që ta përmbledh, këta njerëz modest, pa asnjë kontributi, pa që persona politik, pa asgjë, vën fillojnë e vjedhin momentin e parë, vjedhin vazhdimisht, vjedhin për masa të mëdha dhe vjedhin haftazi, se kanë problem fare. Por Lalieri nuk shkruan. Dhe po të shikosh, po të shikosh nga çfarë del nga prokuroria. Jo i bie që po mos ketë kuptuar gjë ai. Nga prokuroria. Janë të keqë. Po të shikosh nga prokuroria, po të shikosh çfarë del nga ato. Nga prokuroria ti kupton që të gjithë e din punojësit e kompanisë, e din punojësit e bashkisë, e din çdo njeri. Pra kjo është një vjedhje krejtësisht e hapur. Ja, për fare. Tani pyetjet e mia janë këto dhe pyetja parë është, apo edhe e kanë për tanin, apo hetohet si grup i organizuar kriminal? Se ky është grupi mirëfill kriminal. Apo hetohet e para? Jo grup, organizatë. Organizatë kriminale, e para. Grupi kjo është organizatë kriminale, ka të gjitha. Kjo që kanë bërta? Këta janë bërë bashkë. Janë bërë me qëllim për të vjedhur. Kanë kryuar instrumenta, pra këta kanë bërë fabrikën në Zibrak për kokainën, këta kanë bërë kompaninë e ndërtimit për të vjedhur. Pra njësoj si ata që vinë nga Kolumbia për të vjedhur, këta kanë instrumenti, kanë bërë kompaninë e ndërtimit. Dhe pasaj kanë përdorur tenderat, pasaj kanë marrë para. Pra janë grupi kanë gjitha. Pra e para është, apo hetohet apo jo, si grup, se ky duhet të hetuar si grup kriminal, i organizuar, se i ka të gjitha elementet, dhe nuk mund të akuzohet si korrupsion pasiv e tjere tjere. E para, e dyta është, apo ju bëhet hetim pasuror këtyre personave? Sepse, u vendos standardin nga SPAKU, në rasin zotit Ahmetaj, që i bën hetim pasuror. Dhe sot kanë marrë pandehur zotin Ahmetaj, gruan aktuale, ish gruan dhe dy fëmijët. Kudo që është vepra e korrupsionit shoqërohet, është i detyruar. Pra, ai ka hyrë hetim pasurie këtyre? E dyta, e treta është, apo hetohen rastet e tjera të korrupsionit të këtyre njerëzve, se këta njerëz nuk kanë vjedhur vetëm ke ky rast i kompanisë tyre. Këta në çdo lloj procedure hetimi, prokurimi që kanë qenë me shumë gjasa, këta kanë vjedhur. Pra apo bëhet një hetim total në Bashkinë Tiranë kudo ku kanë qenë këta? Dhe apo bëhet hetimi të gjithë personave të tjerë të përfshirë? Pyetja tjetër, apo hetohen punojësit e tjerë? Se për shembull është një punojës aty që nuk e pash që po hetohet, që ishte shqetësuar. Ajo është punojse e kompanisë. Po ka qenë ke, po ka qenë përpara ka qenë ujësielsi. Pra çështja që ndron, këta punojësit e tjerë që kanë qenë për tendera, që kanë thënë, që kanë bërë, këta po hetohen apo jo? Pyetet e mia. Dhe përveç saj, po më shkruani në moment. Taulan Tusha dot, komshia im në Laç, nuk ka pasur çezëm në shtëpi, mbushte në obor, sot ka firmën e Dyrë Aluminit dhe Parkimet e Tiranës me të motër. A mund të shpjegoj pyetje tjetër? Kjo firma Kevin Construction ka bërë ankesë që doli emri këtu? Ka qenë një nga firmat që është ankuar? Ja, më duhet ta verifikoj të dokumentat që kam, vetëm një moment. Ose kanë qenë ata që kanë denoncuar në prokurori, sepse i bie të kenë qenë viktimat një padrejtësie. Jo, apo kanë mbyllur gojën edhe... Jo, nuk kanë bërë. Pra, kanë viktimat e një tenderi të kopsitur, dhe viktimat u s'ka problem vazhdoni. Nëse mund të them një bindje që më është krijuar mua, sepse kam shfletuar shumë dokumenta, edhe kam parë shumë kompani të përfshira. Dhe shohim që në vitin e parë, kur askush nga konkurentët nuk e njihte se kush ishte pas kësaj kompanisë Gore Electric që mbrapa u bë Vas Construction, kishte ankesa. Më pas, këto kompanit
Po dishe i them të gjitha emrat, po janë një 10 kompani, 4M, Bami, Stërkaj, që këto bënin konsorcium, pastaj me Vas Construction, më vonë 5D Construction. Dhe bashkëpunonin në tendera dhe nuk kanë kohëshim më për asnjë tjetër. Pra, po të shohësh, grupi i kompanive që fiton tendera për punë publike nga Bashkia e Tiranës dhe ndërmarrjet e Bashkisë së Tiranës janë të njëjtat. Nuk ka kompani të reja. Hyn ndonjë e re, jep ofertë të ulët, bën ankesë, skualifikohet. Oxha, sa më sa pra, një sekond. Pra, 3-4 pyetje. Apo hetohet si grup kriminal, apo ju bëhet pasuri hetim pasuror të gjithë këtyre? Apo hetohen raste të tjera të korrupsionit po nga këta, sa aty ka shumë tendra dhe fundi fare apo hetohen punonjës të tjerë të Bashkisë Tiranës që kanë qenë nëpër komisione dhe kanë qenë lidhur. Në këtë moment, në këtë moment që jemi, SPAKU ka publikuar vetëm akuzat që thash, korrupsioni pasiv dhe shkelje barazisë në tendra dhe kjo tjetra më fsheje e të ardhurë. Fsheja e ardhurë automatikisht të çon tek verifikimi pasurisë. Dhe korrupsioni pasiv të çojnë te verifikimi pasurisë. Pra, si premis, kjo që ka nisur prokurori, është pozitive në pamje të parë. E para, e dyta, rreth i personave që ai ka përfshirë dhe i drejtorive, duket për herë të parë një rreth shumë i gjerë. Ti shkosh bashkisë më të madhe të Shqipërisë, duket një rreth shumë i gjerë. A duhet i çojë ai këta nën hetim për një strukturë organizative kriminale? Pa tjetër, kjo do të ishte, për mua këtu është sfida e SPAKU-t, a do të çojë SPAKU këta hetim në organizatë kriminale, apo jo? Dhe pse e them këtë gjë? Sepse, po të shikosh, mandati i parë që është marrë 2015-ën, është marrë me votat e socialistëve. Që e ne i socialistë gjikundit e të vërdalë? Kokrë socialistë i s'ka. Sa herë afrohet fushata, të gjithë dalin e thonë partia socialistë, socialistë, dhe yeah. Shumë për socialistë fletë Arlindi, se ata marrin mandatin, kokrë socialistë nuk shkët. Nuk po e them kot këtë gjë. Ata marrin mandatin nga militantët edhe nga socialistët e vjetër dhe pasaj me këtë pushtet që marrin aty kanë krijuar gjithë organizat, prandaj janë të panjohur, prandaj s'kan ata lidhje me partinë. Prandaj këta quheshin rilindas, se këta janë këta kanë rilindur aty. Në fakt ata kanë lindur se s'kan qenë gjikundi. Dhe e gjithë kjo strukturë thjesht bërë me njerëz të panjohur. Kur ka njerëz që ti nuk i njeh, ku shkohet? Ku do ta zgjidhësh? Do shkosh te Maja. Dhe ai të orienton. Ajo janë banjor për ne, po. Po, po, pikërisht, po ta janë. Janë njerëz shumë të afërt tim. Ata janë shtabi. Ajo video 13 minutëshe që bëri Alma Kaçi, edhe pse duke një miniaturë vogël se si funksionon. Dhe unë prandaj këmbgula atëre kur e nxora pjesën, nuk duaj pjesa erotike, po pjesa se si funksiononte, çfarë bëri ajo për 13 minuta? Ajo na tregoi. Mori tenderin. Shkon te kryetari i bashkisë, ai urdhëroi nën kryetari vullë lëvizje sistemin. Dhe në rast e konkret, kur këta janë të panjohur, shikoj ulli, unë thash dhe edhe vëndi ku jetonin, këta jetojnë në metra katror atje, do tjetë diku të kjo më shumë se 500 metra katror, janë gjithë i vënd, janë një në resort. Dhe dalin gjithë, janë gjithë aty, jetojnë, janë të zyrat, janë aty, janë vendi ku banojnë. Ose shkrelli bashkisë që të jetojnë një vend të këta. Kjo... Këta janë si mafje, një rrugë, një rrugicë, kontrolon qytetin. Një grup kriminal që jeton, se kështu ka mafia, jetojnë bashkë ata, dalin bashkë me gratë, vende për dasma bashkë, jetojnë bashkë. Është kjo gjë. Martohen me fisin. Kjo gjë, po u kap në njëri heshtje. Kjo kompania Kevin Construction është kompania e vllajt Safet Gjicit. U prandaj shkova te Safeti, po. Tani, nuk ka çfarë bën Safeti shkret. Tani, në raste konkrete dhe prandaj se e tha Ola pak më parë, këta kryen konsensus. Çfarë bën këta? Edhe kompanitë e tjera që shkonin në garë, çfarë bën? Bën marrëveshje dhe vendosën buxheti i një viti ose i një mandati katërvjeçar është X milion. Këtë buxhet ne do ta ndajmë në këtë formë. Dhe i bien të gjithë akordet, gjithë kanë punë. Këtë bashkia po hetohet, qartësohet se jam edhe këtë pyetje. Rrethi i personave që po hetohen është shumë herë më i gjerë se kaq. Okay. Por nga momenti që ata po hetohen. Dhe i momentin ndaj atyre do të komunikohet akuzë direkte, është një kohë gjatë. Dhe kjo është prova për mua që do ketë SPAKU. A e do e përballoj SPAKU presionin, se di që presionin do ketë anë jetër? Ta nuk kam i pyetje tjetër. Po. Se ndoshën,
më falë, se për bëjë pyte, po vërtet nuk e di situatën. Jo, për të qartësuar opinioni e kemi nësë. A ka marrë në i mas kryetari bashkisë për të pezullu në njërin nga puna, se tani kur të ka rënë 10 vetat të hajdut, ti duhet marrë në mas administrative, ka audit broqën bashkia. Kur denoncua nga Zoti Kolliçi, kryetari bashkisë i përgënjeshtroi dhe madje Duart Rokiti veprimin e këtyre drejtorve që kishin bërë kallëzim për shpifje ndaj Zotit Kolliçi. Nuk mori asnjë mas kontrolli, asnjë mas auditi. Por papritur, pjesë këtyre disa lëvizje në shtator, nisëm që ti dëgjonim, që bashkia po shkundej dhe kishte shumë ndryshime drejtorësh. Me shduke kishte informacione që spaku ishte duke e tua. Disa telefona ishin sekuestruar, disa kontrole ishin zhvilluar, si në zyra dhe mbrapa edhe në banesa të shumë drejtorësh. Ja, leta ndjekim i sinkroni që ta kuptosh më mirë. Por Lalieri, ku është tu? Tani flasim e, po. Ja, sinkroni 2. Këtë hotelin po e bëjmë ne, është aksion pronari jonë, Lalieri, e këta, dhe unë marrë vetëm 600.000 lekë qelpta, plasi lufta këte nga zyra. Uzu me shefen e financës keq fare në story, ajo i përplasi derën në ftyrë, kë e përzuri në përshpi. Mirë që surafën, se ke i denë që a bëhet këtu, të thënë e story pra hapur fare në anën e kujt je. Asajë? Jo, më ka thënë e mua, njërës nga juristet e këshu. Të bë pra paskena, po se unë rria me juristët, njëra mbesa e njërit nga pronarët, tjetra e kishte sjell pronari, Angji, kusho pronarit. Po më ke thënë. Dhe nga që rria vetëm me ato, më tha mua anën e kujt je. Po ti qejthe. Si jam në anën askujt, kam ardhur për të bërë punën, po këshu si me të qeshur, po njoftoj dhe njëherë për kafe, që të merresh me partinë te lagja, i thash prandaj kam zgjedh punoj në privat, që mos i bëj freskë njeriu. Po se a i joni është i dyti mbas Lalit. Si quhet a i? Ta them kur të flasim. Pra punoj që e bën fjallë për një objekt, ja ta them dhe këte unë dhe vionti. Një detaj vetë për atë i thasë, te ka ju që po bëni me se Amin dhe Molëm. Elementi tjetër që të regon që kemi të bëjmë me një struktur organizative, në nivel qëndror, është aji rriti kriptuar i dedikuar që ata kanë përdorë. Ka qënë një rriti kriptuar vetëm për i numër personës. Aty s'kisha akses askush. Aji ishe i rriti që një programus e ka kryuar vetëm për këtë grupë. Dhe për fatë mirë është kapur komunikimi i njërit nga antarët e grupit dhe në përmjet ati komunikimi, të e mani mëndë që përmënda i skaj atërë, po këta kanë qënë një, kanë kryuar një rjetë vetin, dhe kjo rjetë ka dekonspiruar. Tani, gjithë problemi këtu se Amin do tjetë të dhënat që janë përftuar nga kjo rjetë. Pra komunikimit, se aty janë komunikimit shumë të nëzikim. Pra, këto komunikime, a do të merë dhe do të hetojnë dhe do të qikojnë njaj në kuadrë të sëtërës, apo do të shkëputen si këto bisedat. Mund të mos. Mund të mos. Mund. Faktet e tjera. Si mund të mos. Mund. Pra ti merë një provë materiale dhe ke hetus, ke oficet për të gjyqësore. Si mund të afshesh këtë provë? Si mund të përfshirë dhe ti? Nuk e bashkon. Shiko, këto të coptuara, nuk të reqe vëmëndje, po nuk të qojnë gjykundi. Kurse kur i rendit, të Fieri, të Tirana, por ndërkohë do se u coptua, u hetua më vetë Elbasani, më vetë Fieri, më vetë Tirana. Pra, pse u bë fragmentarizimi? Fragmentarizimi shpëton të tërën, shpëton organizatën. Pra, ti bën marrëveshje me ata që shkojnë aty, ti bi dakord me ata që deri ku do dënohen ata, e mbani mend historinë e Algjit Bllakut, se ka qenë ai te bashkëror. Si kanë, nuk kanë dalë nga hiçi këta. Këta janë përzgjedhur, kanë plotësuar ca kritere që janë vendosur aty, se njerëz me shkollë që kanë marrë shtetin e Shqipërisë ka plotë. Ka plot Shqipëria njerëz që kanë marrë. Kjo është si organizat mafioze. Pra, punonjësja te sinkroni që unë sapo shfaqja, sinkroni 2 të tregonte për një hotel në Durrës. Çfarë është ky hotel? Kush e di? A mundet e ka rregjë këtë? Apo po? Jo, kjo s'është në Durrës. Jo, ky është hoteli në Dërmi. A mundet të paraqit këtë që kërkoj? I ku është ky hoteli në Dërmi? Ky është. Ky është i Durrës. Se aji ishte modest aji i Dërmiut edhe nuk plotëson të kuadrin e madhështisë grupit. Kurse ku po, kjo është në Durrës. Qëfar është këtë në e këtu? Se nuk e kuptojnë. Ajo lëtë kuptoj që është velia i bashkëpronar, apo jo? Ajo e le po thot që hoteli është i Lalierit. Plus shfaq që për kënajsi për pagën e saje. Hoteli është në emër të kompanisë Mediterranean Investment Group, ku
Një pjesë, një përqindje aksioneve i takonte të ndjerit, babait ish drejtorit të ujësjellësit të arrestuarit Redi Molla dhe janë trashëguar më pas Redi Mollës. Ndërkohë që sipas librave dhe bllloqeve që ka gjetur Spaku dhe që ka sekuestruar për të parë dhe për të hetuar lidhje dhe nga kanë shkuar parat e kompanisë 5D, dyshohet se një pjesë e mirë e parave kanë shkuar për të financuar ndërtimin e hotelit. Dhe kështu bëhet qarku i mbyllur. Pra, unë jam në punë si bashkisë, krijoj kompaninë time me atë, marr tendera, bëj si bëj punët publike, disa i mbaroj, disa nuk i mbaroj. Nëse doja të thoja diçka për këto punët publike më mbrapa, dhe ku ti çoj këto parat, pastaj se në bank nuk i fut dot, atëherë gjej një hotel ku prap gjej disa familjarë të mi dhe investoj parat aty. Në, fakt, në fund këtë, fare, nëse unë nga pushteti, kam biznesë të cilat... Ka një përgjigje, thot që më kanë akuzuar, nuk është kjo me madhja akuzë kundër me e thot, por më përpara njëri që ishte edhe nga balkonin, fakti ka thënë që është djalia me Dine Xhadit. Një që ishte një vëllë, po e ka bashkuar me këtë. Fal, nuk e kemi, kjo s'është akuzë, të ka thënë punojësja e kompanisë, thot është pronar Lalieri, nuk e kemi thënë ne. E ka thënë prokuroria. Dhe këtë e thot vetë dosja e Spakut në bazë të bisedave që janë gjetur. Punojësja nuk e ka patur gabim, por pronarët e saj të vërtet që kishin këtë hotel, është vërtetuar tani për të tretin, mbetet ta vërtetoj Spaku. Sa para ka pasur kjo kompani dhe çka aktivitete ka kjo kompani që ka marrë përsipër të hotel? Ligjërisht. Kompania ka patur kapitale në vitin 2016 të ulta, por më pas duhet të shohim të ardhurat e cash flow-t edhe si është bërë investimi. Ma pas marrin kredi, e mbulojnë me kredi. Skema që është gjithandaj, nuk është ndaj. Është shpejt për të, prandaj thashë jemi shumë shpejt. Zëma ju thotë që janë skualifikuar nga tenderat, shumë kompani, dhe pas të ato janë ankuar të Erion Velie. Qa më tregon kjo, se duke si kur të ankuar të Erion Velie, të paktën aji ka qenë djeni që tenderat, që zhvillohen bashkën e ti, Ja të vazhdoj, Ola, po dështoj edhe një gjë. Ka pasur edhe raportet kontrolit shtetit në mënyrë të vazhdushme, për abuzimet janë bërë. Për shumë, ka një raport kontrolit shtetit që nga detyria e talentushës e punëve publike, nga 2016-2019 janë abuzuar rreth 21 milion euro para me projekte fiktive, me emergjenca fiktive të tjerë. Pra dhe këtë zoti Velia e ka pasur. Dhe nuk janë marrë masa, i ka vazhduar të mbaj postin e rëndësishëm që ka patur në krye të drejtorisë së punëve publike të bashkisë të Tiranës, por duhet thënë që auditi fundit që ka ushtruar kontrolli lartë i shtetit të bashkia Tiranës lidhet me inceneratorin e Tiranës dhe vitet e fundit nuk kemi patur audit tek bashkia Tiranës. Nëse mund të përmbledh shkiljet që ka konstatuar Spaku tek dhe tipologjit e shkeljes që ka patur të tendera. Tipologjia e parë kanë qënë kur këto kompani nuk kanë patur asë një para, kapital, dhe asë një pun të ngjashme përvoj që janë kushtet kryesore që të kërkon ligji për prokurimin publik. Atëherë këta kanë shkuar dhe kanë marrë tendera për mes bashkimit të operatorve. Për mes bashkimit të operatorve, vlerësimin e bënte KVO-ja, ku në krye ishte Mari Glenë Qato, dhe kontratën e firmoste Redi Molla i cili ishte titulari. Më pasi marrin këto kredenciale, ata nisin që të hynë vetë në tendera. Por nuk kishin numrin e sakt të punojnësve, se që të marrësh 10 kontrata publike, duhet ish një kompani me mira punojnës, duhet të kesh edhe mjetë edhe makineri që ti bësh këto. Të lutem, Ylli, duhet ta them këtë. Çfarë ka ndodhur tani? Tani ata kanë marrë punë publike për pedonalen të liçenit that, për qendrën kinostudio. Kanë këta punë për... Po i bëjnë ata. Dhe ne, si gazetari, kemi dërguar kërkes për informacion bashkisë të Tiranës, pse janë në shkelje të afateve, se janë kanë tirë të apur nga 2-3 vjetë ylli dhe nuk po mbarojnë. Pra ndaj të kërkohet që ai personi ylli, që do jetë shefi kantierit, do rritë e kantieri. Këta, të shdo procedur që kanë marë, kanë vënë Ismet Elezajnë, drejtor kantieri. Ismeti është në të gjitha? Ismeti është në të gjitha. Dhe këj Ismeti i bie, është punoj një si kompanis 5D, një inxinjer, dhe këto e kanë vëndet të gjitha. Dhe këj i bie që mos fler gjumë pare Ismeti, dhe të rri shef kantieri të gjitha. Ismeti në dërzo ka tiranë nga. Jo, pas e këta nuk paguaj shumë roga, nuk ka gjënë parat, paguaj në disa inxinjer. Dhe kjo është ajo është me, që është me të mershme, pra, ata mundohen, dhe kjo bëhet e gjitha kosto në kurizin tonë. Sot, po të ecësh në rrugët e Tiranës, trotuarët nuk kanë ku të ecin njerëzit, sepse ka janë 3 vjetë të blokuar nga këto punime që ka nisur dhe nuk përfundojnë fare, dhe bashkia thot kemi gjetur një defekt teknik
problem gjeologjik dhe kemi bërë shtesën e kontratës. Dhe këtë, justifikim, edhe për këtë justifikim, ka përgjegjësi kryetari bashkisë, zoti Ylli. Sepse edhe në momentin që ty të vodhën, ti nuk kuptove në asnjë procedur, kur puna nuk ecën dhe ka 4 vjet nuk bëhet pedonalia te liçeni, that ti i thua njësisë monitorimit të projektit. Çfarë po bëhet dhe kush ka përgjegjësi këtu? Të paktën të mbrosh qytetarët. Ismeti, se Ismeti është më i ndershëm me tyra. Ismeti Lezi. Jo i Lezi. Ismeti që përmendëm si se Romi. Eleza e ka shëti, Eleza. I kanë tërë. Se Ismeti Elezi më kujton një emër tjetër. Zoti ka thënë. Ta nga veri. Tani, Ismeti burri më i ndershëm me stare, se ka bërë punë ai shkreti. A di çam kujton kjo skema? Ismeti shëti do ka marrë një rrogë më të lartë se ka qenë kudo. Jo, 380 mijë lekë kishte rrogën te lista e pagave të deklaruara. Po Ylli, pas ka marrë. Ylli, në kulmin e kanabisit në Shqipëri, kanabizimit, bëheshin 4 ose 5 ortak në këtë botës krimit, se këta nuk shkonin atje. Ta bëni marrëveshjen me policinë, traktonin një smet. Dërgonin një smet aty që merr me punëtorët, me pleun, me pajisjet që duheshin atje, me aspiratorë, me gjitha. Dhe në fund, kur fillonte puna, secili nga këta çonte një përfaqësues atje që her pas here të shikonte çfarë ndodhte se mos i bënin hile njëri tjetrit. Të njëjtën gjë, është mund ta mua njëta skem. Pra, çdo aksioner i shumë komsës aty ka përfaqësuesin e vet. Ismeti shkret ku është tani? Ka Ismeti, po Ismeti bën punën mos kemi Ismeti. Është në tre kantier. Tre, nuk dihet tre kantier është. Vazhdon. Po mund të ketë në një që është në kantier. Fundo, fundo. Në gjirokastër e kantier. Ky detaj. Se çfarë kishte një gjepër të më thënë atë se harova. Kush është në këto momente në bashki? Në bashkinë e Tiranës kontrolli i lartë i shtetit më thonë në momentin që sapo më erdhi një mesazh që kontrolli i lartë i shtetit për disa muaj ndodhet në bashkinë e Tiranës dhe po kontrollon tenderat në Tavlan Tushë dhe në këto institucione që ka një grup i madh prej disa muajsh në bashkinë e Tiranës. Po nuk kanë dhënë akoma raport përfundimtar. E dim atë të plani auditimeve që e kanë nisur, po them 3-4 vitet e fundit nuk është audituar dhe ky është një mandat i plot. Atëre. Është bashkia më e madhe. Ola, mua më thuhet me SMS që KLSH ndodhet prej disa muajsh tashmë në bashkinë e Tiranës. Ndoshta është plani 24. Në tash kalojnë 3 deri në 6. Sipas jo, sipas planit tuaj e kanë që ta jap në muajin shtator konkluzionet e auditit. Po bëhen 5 vjet që bashkia e Tiranës është pas një audit. Tani si ka mundsi? Në dy pika e para Ylli. Ajo që duhet të përmendim, ndoshta regjia mund ta gjejë videon, që është më skandaloze me tenderat e bashkisë së Tiranës, është rruga që ka denoncuar Belind Këlliçi në zgjedhjen, nëse ju kujtohet. Që rruga po asfaltoheshe? Xhon Belushi. Dhe Xhon Belushi. Rruga po. Atë se gjendo atë tani po ta gjejmë për tenderin. Tenderi që pas 3 muaj. Ashtu. Dhe dua të përgjigjem se Aminit, po nga një kom sapo kam folur zyrtarisht me Spakun, me një nga zyrtarët atje dhe më thotë për të gjithë personat e përfshirë në hetim do të ketë hetim pasuror. Shumë mirë. Pra hetimi pasuror si ka mundsi? Aty do gjejmë. Pyetja që kam unë që e dua shkurt përgjigje nga të gjithë, fundo mos i këtij thuhet i pari, sa më shkurt, si ka mundsi tani që veprimet që kanë bërë këta janë kaq banale dhe të shkujdesura? Dhe kjo atë tregon që këta janë ndjerë të fuqishëm. Shumë të fuqishëm. Ato, dhe me garanci për paprekshmëri. Se kjo... Pa tjetër, ato nuk janë banale. Është këtë punë tani. Shiko, ato nuk janë banale, ato janë veprimet e një grupi të strukturuar dhe një organizate mafiozi që thasë të Cejamini. Nuk janë banale, janë veprime të kujdeshme të tyre. Ata i ka dekonspiruar kapja e telefonit asaj vajzës, se vështirë do ishte që të gjendeshin, sepse emrat e tyre nuk qenë në regjistra si aksionere të tjera. E dyta, ata pa tjetër kanë pasur këtë pjesën e paprekshmërishë, sepse po të kujtojmë në zgjedhje, përmendi dhe Ola, në momentin që Këlliçi i denoncoi, ata dolën dhe thanë, ne do të kallëzojmë ty për shpifje, për fyrje, për prishje imazhi. Doli dhe i mbrojti kryetari bashkisë. Për më tepër, unë kam dëgjuar në bulevardet tona gazetareske që Erion Velia ka deklaruar dhe faktin tashmë që këta i shova unë vetë ta drejtorët, se unë Spakun e kontrolloj e tëra në këto barsoletat që i dëgjojmë lartë e poshtë. Biles kishte muaj që përvlitej që në dhjetor u tha që aktet ishin çuar në gjykatë, por në fakt nga vendimi pam që aktet ishin çuar në 18 mars. Dhe zhullumi i 5D-s dihej prej disa muajsh dhe në shtator kur flet që e përmendi rastin Ola. Te pyetja se kemi kam edhe një set pyetje tjera. Te pyetja këta drejtorët kanë menduar që janë të gjithë pushtetshëm. Jemi të qartë. Nuk i kanë bërë si butullë. Por të gjithë pushtetshëm më tani nuk ka. Se jamin kë
Sepse skulptori nuk i shpëtonte. Zoti Qori tani ti si e kupton tani këtë? Ah, tani kjo është gjithë ky guzim i këtyre që i matë të gjitha. Po sepse ata nuk kanë vjedhur vetëm, ata nuk kanë vjedhur vetëm për veten. Dyshimi i arsyeshëm është që ata kanë vjedhur për Zotin Veliaj dhe bashkë me Zotin Veliaj. Në Shqipërinë, siç është ndërtuar, nuk mund vjedhësh pa dijenin e shefit të madh. Dhe në qofë se shefi e madhe i di, do dhe pjesën e vetë, dhe do pjesë më të madhe nga pjesa që të mbetet ty. Dhe ky është një arsyetim që vjen nga e që thash pak më herët, struktura feudale. Tani unë do doja shumë që një ditë prokuroria të shkonte e t'i kërkonte Zotit Veliaj telefonin, se nuk e di çfarë duhet ketë më tepër, çfarë indicie duhet ketë që prokuroria të nisë një hetim për Zotin Veliaj, ti thot hajde pak tu dhe dorëzo telefonin. Po duhet të marrim dhe iniciativë kështu të gjithë njerëzve që merren me politikë. Telefonat thojë. Edhe dorëzojmë, lutem, a mund ta dorëzoj po e dorëzoj unë i pari, jo? Në spak. Le të ma shohin mua të pari. Oni, le të ma shohin dhe mua, kush e di mbasën prishin punë dhe me gruan, nuk ka rëndësi kjo, po le ta marrin këto si iniciativë sepse këtu po vjedhet aq shumë saqë nuk të shkon mendja. Po të marr një rast, se tha pak më herët Artani. Partia Socialiste votohet mas nga pensionistët. Nga të dhënat që studime. Shumica dërmuese pensionistëve marrin 8000 deri në 18000 lek të reja pension në muaj. Pra këta që marrin 20 ca milion euro tendra, këta që vjedhin 10 miliona euro në çfarëdo lloj pune që bëjnë, këta janë duke vjedhur jo vetëm popullin shqiptar në tërësi, por këta janë duke vjedhur edhe bazën e tyre elektorale. Pa atë bazë që e mbajnë pastaj me mashtrime, e mbajnë në emër të Gogol Berishës e kështu me radhë, këta janë duke vjedhur pensionistët. Këta janë duke vjedhur njerëzit që marrin ndihmë ekonomike, sepse ato para që vjedhen në Shqipëri, që mund të shkojnë 1 miliard, 2 miliardë euro çdo vit, janë para që mund të investohesh në mënyrë sociale, mund të rriteshin pension, mund të rriten ndihma ekonomike, mund të hapeshin fronte punësimi. Më kupton? Pra, kjo që po ndodh nuk është vetëm shkelje e ligjit, nuk është vetëm hajduturi, po sjell dhe pasoja ekonomike dhe sociale tek më të dobtit në këtë vend. Ne nuk kemi një vend i pasur ku po vodhe shkel ligjin, por nuk është se prodhon një katastrofë të madhe sociale. Ne jemi në buzë greminës në të gjitha aspektet. Këta po vjedhin edhe një herë. Atë pensionistin që merr 80000 lekë të vjetra në muaj, atë po e vjedhin. Atë familje që merr 50000 lekë vjetra ndihmë ekonomike, atë po e vjedhin. Duhet ta ta bëjmë praktike gjithë këtë proces për kuptuar sa i rëndë që është. Atëherë, po mbledh prapë disa fakte lidhje me Zotin Veliaj. Fakti i parë është që deri tani që po flasim, Zoti Veliaj ka 9 drejtorë të përgjithshëm ose të rëndësishëm në hetim. 3 në burg dhe të tjerë. 9. 9. Po thuaj se të gjithë drejtorët më të rëndësishëm, po ti marrësh me radhë të gjithë çan. Po ne duhet të ngjësojse tani. Të gjitha persona janë persona të emëruar direkt nga Zoti Veliaj dhe që kanë pasur bashkëpunim të përditshëm me Zotin Veliaj dhe kanë raportuar direkt Zotit Veliaj. Pra nuk po flasim për nivel të dytë, po flasim nivel të parë. Personat që kishin superior të tyre, supervizor të tyre, direkt Zotin Veliaj. Punonin me të, i jepin atij llogari. I ka në burg. E para. E dyta është që këta të gjithë i akuzohen për më shumë se një rast. Pra këtu s'bëhet fjalë për një rast. Ti vetëm po të marrësh incineratorin. Okay. Po të marrësh. Pra janë disa raste. Pra e para njëherë ka një pjesë madhe të stafit. Një. E dyta ka shumë raste. E treta është, Veliaj ka qenë informuar nga media. Po them që në vitin 2016, fillimin e vitit 2016, ka pasur një artikull shumë serioz të Birnit, i cili akuzonte zotin Tusha që i kishte dhënë tender motrës vetë, i kishte dhënë tender motrës. Kjo i thanë, Dhe bashkia e justifikon që nuk ka. Ndërkohë zoti Veliaj ka qenë informuar nga media, ka pasur 10 artikuj të tjerë këto vite që sëmën. Zoti Veliaj ka qenë informuar nga akuzat e opozitës që ka akuzuar këta persona. Zoti Veliaj ka qenë informuar edhe nga raportet e kontrollit të shtetit mbi abuzimin në bashkinë e Tiranës. Pra i ka pas ditur. Ideja që Zoti Veliaj nuk ka qenë informuar apo nuk ka pas mundësi që të dyshoj, është zero. Tani pyeta qëndron. I ka emëruar vet, ka punuar me ta për ditë. Ka pasur shumë raste të korrupsionit, ka pasur gjithë informacion. Çfarë ka bërë Zoti Veliaj? Kjo është fakt. Tani çfarë ka bërë Zoti Veliaj? Asgjë. Ka shpërfillur çdo akuzë. Ka dalë në mbrojtje të hapur ndaj tyre njerëzve. Pyetja ime është, pse? Dhe ka dy shpjegime. Ose Zoti Veliaj është njeriu më i trash në botë, që s'është më budalla komplet i trash, që s'kupton. Vjedhin drejtorët e përgjithshëm, e vjedhin drejtuesit, e vjedhin gjithë pafund. Nuk na duket kështu. E informon, ankohen kompanitë, ankohet opozita, ankohet media dhe ai nuk e kupton. Komplet duhet, ai duhet të jetë njeriu më i trash në botë, pra do të marri rekord Guinness për njeriu më trash në botë. Ose Zoti Veliaj ka ditur që këta vjedhin, por i ka toleruar që të vjedhin. Pastaj, hajde diskutojmë. Pse një drejtues lejon varësit e vet të vjedhë? Dhe pyetja ime është, a mund të jetë drejtuesi i ndershëm kur lejon vajcit e vet të vjedhin? Sinkronin tret, shiko sa interesant është. Punojnë si të shprehin habin,
punonjës të bashkisë, shprehin abin se si Belind Këlliqi i ka denoncimet shumë të sakta dhe ka përmendur 5 drejtorë. Habiten punonjësit. Sekretar, jashtë vetëm 3. Edhe i tre po, habiten shumë punonjësit. Shiko që habi. Fute! Syri Televizion në Instagram, kandidati i koalicionit bashkë fitojmë Belind Këlliqi denoncoj skemën e përfitimit të miliona eurove për mes tenderave dhe lejeve të ndërtimit nga drejtori i IMT-s në bashkinë e Tiranës Mariglen Qato. Manjula Hami, ua, qa dë ky? Unë se dia që ishin 5, e dia 3, po si ka gjetë gjitha? Ky është dë, le të bëj gam kot. S'kan një tamam, po më bëri përshtypje si i di? Të gjithë të PD-s kot janë, qa di ky? A i s'figuron në asë një vend. A i përke ka... Qatër, për tjetën? Tani, si me ndoni pra. Për tjetën? O, nuk di, o di. Në qofë se di pse i ka toleruar... Nga dosja dhe që punojnës të kompanisë ishin të pak nagju me rogën, nërkoj që i kërkoj të bënin edhe fushat për partinë. Qëfa në tregon kjo dosje për zjedhje në Tiranë? Arlinë se ti more pjesë në zjedhje dhe... More gogja vota, ore. E para punës, tale, jo në të bëjnë fushat? Si punojnës, të janë punojnës publik, bashkja Tiranës janë punojnës në shërbim civil. Ishte punojnës e kompanisë 5D. Jo, këta, Qato dhe këta. Bashkjës që dhejshin fushatë. Këta, a lejon këta, sepse kanë statusin e, këndukët se kanë statusin e punojnës civil. Jo në orarin zyrtar. Po këta justifikojnë pra që mbarojnë 8-9 orë punë për shtetin, u del shpirti, dhe pastaj 5 orët e tjera punojnë për partinë. Dhe të gjithë drejtorët janë njëkohësisht edhe funksionarë të lartë partisë, dhe me sa duket për mënyrë të magjishme, le të themi, kanë fituar me konkurse dhe vendin e punës si drejtorë. Tani, ne e dim që një shtet i tërë punon për hajdutët që janë në pushtet edhe për partneret e tyre. Ne e dim që ata, si thua, terrorizojnë punojësit e thjeshtë të shtetit. Detyrojnë nga polici bashkjak, tek mësuesi, edukatoria që të shpërndajnë postimet e kryetarit bashkisë. Vetëm, sigurisht, një gazetar mund ta bëjë këtë gjë, shoh profilin e njerëzve që shpërndajnë postimet e Veliajt apo Tedi Ramës. Shumica dërmuese prej tyre janë njerëz shkretë që punojnë në administratën e shtetit. Pra këta, po e tha pak më herët, këta jo vetëm vjedhin për vete, po këta nëpërmjet vjedhjes edhe sofistikojnë mekanizmin që do t'i mundsojë të rrinë në pushtet edhe të vjedhin akoma më shumë. Elvi, e të përtyre përse Aminin, ore audit këtë, se ndoshta ti e di e nje auditin, që është kjo audit i brendshëm. Ka patur aty, apo? Që talë është, Ojli? Ka që foli... Audit i brendshëm. Audit i brendshëm, janë ata me shërbim bejsboli që shkarkojnë nga puna në një që do me heqë kryetari. Si do jetoj? Audit i brendshëm që e cakton vetë kryetari, do jetoj kryetari. Është strukturë pavarur në organizata jo. Teorikisht. Teorikisht. Nuk është audit i kryeministrit. Jo, po. Shiko. Ka një audit dhe kryeministri, ka një audit veti. Në momentin që drejtori është i brendshëm, auditi është i ndershëm. Po. Në çdo korporat privat. Dakor, teorikisht po. Elvi, po. Atëherë. Auditi bashkisë është në varësi të drejtë për drejtë të kryetarit bashkisë dhe është instrument që lëviz me urdhër të kryetarit bashkisë. Si pas dokumentit që të njësa aty janë njësa dhe tani ma qojnë, Zoti Erion Veliaj në 19/10/2020 ka bërë edhe një plan të brendshëm për auditin që duhet të kishte një strategji të mirë caktuar nga bashkia që duhet të kontrollonte nga viti 2021 dhe në 2023 veprimtarinë si pas hyrave bashkingjitur tani sa në WhatsApp, dhe thotë plan strategjik i veprimtarisë, thotë, jo ajo është kompania, La Bris, kjo është ajo kompania e famshme e Tivarit, ajo e hotelit që të doli rastësisht që pari, dhe këtu thotë, duhet të kontrollohet drejtoria e përgjithshme, e shërbimeve, e projekteve strategjike, të gjitha drejtorit ku ka qenë këta trimat që kanë qenë drejtor, dhe në fund dokumentin, që ose shkonte faqe fundit, banë firmën e Erion Veliajt në faqen e parë dhe thotë, 13 audite, bashkia e Tiranës, 3 drejtorit e bashkisë, 3 institucionet në varsi, 10 dhe 10 audite tjera. Pra me këtë duhet të regoj që këta jo vetëm kontrolloni dhe bënin tenderat, po këta kanë kontrolu dhe auditet, kushtë të ti kontrollonte? Ta i kishin gjitha kontrol, të gjitha kontrolet në kontrol. E qartë. Pra, po ndërkohë këto... Auditi është instrument i drejtusit të institucionit. Sinkronin e fundit, se amin e kishim... Pra që ndimon atë të ushtrojnë... Punojnë se abiteshin nuk ishin të bashkisore.
të kompanisë 5D. Po pra, po njëra kishte punuar, njëra kishte punuar ka punuar në ujësjellës kanalizime dhe pasaj ka vajtë kënë kompania private. Pra, nga kompania e shtetit... Ka spikatur si e mirë në vlerësimin dhe në gjetjen e, të themi, specifikimeve teknike që janë ashkalonin kompanit për t'i skualifikuar. Kjo, pra, që ta shpegojmë këtë punojsen, e cila nuk është marrë pandehur. Kjo punonte në... Të gjithë kanë emisione kulturore, më shkruan njeri, me përjashtim ton dhe shkruan. Të gjithë kanë rast emisione kulturore. Shko të ndodhë. Është shumë. Bile dhe doktori sot mos kanë bajtur fjalim kulturore. Jo, të syri nuk ishte emision kulturore. Syri dhe ne pra. Kjo. Po më shkruan dikush. Tani shko të ndodhë. Të tjerët kanë të gjithë emisione kulturore, por ndërkohë tani të bëjmë pyetjen. Ja po, më mund ta tregoj këtë. Edhe fevziu kulturore. Ja mos ta mbarojmë edhe foto ti e ke. Po se fevziu kulturore kishte? Po 1 prill është sot apo nuk e di njerëz seriozisht. Ai mund ta ketë, ai mund ta ketë për domethënien e 1 prilli, historia e 1 prillit tani. Aha. Është ngjarë e shënuar. Se dhe ti në fund mund thosh ishte thjesht një pikë. Sepse duhen informuar për çka ndodh. Çka të ndodh? Po ja po do ta ritransmetoj nesër. Po po mund ta thosh. Shiko. Një ditë më vonë. Një nga gjërat që ka dalë në të gjitha aferat korruptive që ne kemi diskutuar, përfshirën cinerëtorët është ky fakt. Letrat i bëjnë kompanitë private. Më të gjonë, Ili? Okej. Të shpikoj. Letrat i bëjnë kompanitë private. Shko të ndodhë, Po më shkruaj një shumë rëndësishëm. Zotë Irfan Hysi me dhe ju, dhe si këthe një përgjit i them që jam direkt në emision. Vazhdojë ti. Tani, po të vëshëre edhe, po të vëshëre gjithë komunikimet midis inceneratorve dhe Ministrisë së Mjedisit, madje edhe të vetë Bashkisë Tiranë, del që Klodian, si e ka Klodian administratori? Administratori i kujtë? Mirel... Klodian Zoto. Klodian Zoto i bën të gjitha planet. Bën plani financiar, bën plani investime, bën gjitha. Dhe këto të dhëna që bën, ja çon shtetit. Dakord? Po. Pra shteti nuk është gjë tjetër, shteti është vetëm zbaton çfarë i jep kompania private. Kjo është kapje totale e shtetit. Ta i japin vetëm firmën. Tani çfarë ndodh? Kjo zonja ka punuar ke ujësjellët kanalizimet dhe aty është dalluar për aftësi të madhe për të bërë termareference. Dhe çfarë kanë bërë këta? E kanë marrë kançuar ke kompania private dhe te kompania private kjo bën termat e referencës në atë mënyrë që fitonte vetëm kompania vet. Mos e doni tjerët. Pra, këta kuptuan që kjo kishte një mishtri të madhe për të manipuluar dokumentat. Dhe morën ke kompania private që i bënte këto dokumentat. Pra kjo është një person që ka punuar ke ushtet kanalizimet dhe ka vajtë kompania private sepse është shquar për aftësinë e saj manipulative të termave të referencës. Dhe këtë talent zotërin drejtor të bashkisë nuk e lanë të shkojë kot dhe e morën te kompania tyre private. Dhe kjo tani është habitur se si ata i din gjërat dhe se si ka dalë se kush është pronari i vërtet i kompanisë. Dhe ajo që është më e tmeshme nëse mund të shtoj është fakti që askund tek inceneratorët, edhe pse kemi parë që të gjitha dokumentat prodhoheshin nga Klodian Zoto, ishte një skem shumë e madhe, gjigande me miliona euro vjedhje, nuk kishte punojësi kompanisë private userat. Ndërkohë që këtu userin e një punojësi Useri është një është një account që hapet posaçërisht për antarin e komisionit të vlerësimit të ofertave. Passwordin e tij nuk mund ta ketë askush përveç tij, as kryetari i KVO-s, se çdo kush vlerëson në mënyrë të pa komisioni i vlerësimit të ofertave, as kryetari i KVO-s, as titullari. Jo më ta ketë punojnë si kompanisë private që merë pjesë në tender. Kuse këtu e shqip private? Që këta titularja i merë ato userat edhe passwordet pra, si dhe puna, i adërgon si këshu sigurisht asë një gjë. Si puna asaj votës në kuvënd, që ka i letrën? Kjo ishte ajo pjesa që pra, mua më ka shqetsuar më shumë. E di pse, sepse është një punojnë si thjesht që mund t'jetë caktuar KVO dhe a kotë, se nuk vlerëson a i, vlerëson ti për mua. Shiko, këtu ka një problem. Deri këtu ka shkuar arroganca. Këtu ka një problem të madh. Unë e di që në Bashkinë e Tiranës ka njerëz të ndershëm. Dhe duhet ta them, atje vërtet ka njerëz të ndershëm. Nuk e vënë dyshim ka njerëz të ndershëm. Por që shumica stafit të Bashkisë së Tiranës janë hajdut të zgjedhur për të vjedhur dhe që mbahen për të vjedhur dhe që bëjnë karrierë për të vjedhur, këtë nuk më heq njëri nga mendja. Ata janë të gjithë militant, ata janë të gjithë militant në vjedhje, janë mercenar për të vjedhur. Nuk po them të gjithë. Jam i bindur që ka njerëz të ndershëm, jam i bindur që ka njerëz të taf, por për masat i po shikojmë janë për masat të frikshme. Nën drejtorët përgjithshëm, 10 punonjës, të cilët manipulojnë në mënyrë më të thjeshtë, tregon që këta janë mirëfilltas, organizatë kriminale. Këta janë si në një organizatë mafioze, këta janë ata të rrugës. Këta punojnë si quhen ata ushtarët e thjeshtë të rrugës? Spaçatorët. Po. Këta punojnë se Bashkisë Tiranës janë tamam si kriminalët e rrugës të një organizate kriminale. Është koka e mafjes, janë ata shtabi, po. Të mdhenjë dhe kanë dhe ushtarët e thjeshtë.
këtu kanë përfunduar punojës e bashkisë Tiran. Dhe një nga probleme kërësore që ne kemi sot është që bashkia Tiran duhet shkrir. Nuk mund të reformohet, nuk mund të duhet shkrir. Dhe kryetari bashkisë Tiran duhet t'japi dorëheqje. Sepse nuk mund vazhdohet më kështu. Ai mund të jetë i pafajshëm, vetë ta vërtetoj, por ai nuk mund të rrimë me kryetarin e Bashkisë Tirane me gjithë skandale dhe me gjithë të përfshirje të njerëzve, të kozjatjes në kohë dhe të përmasave të korrupsionit për të cilat Bashkia e Tiranës akuzon. Dhe në qoftë se ai nuk jep dorëheqjen, aty s'ka për të pasur asnjë hetimi. Dhe ai organizat duhet shkrir, duhet shkrir precisht, filloi nga para. Me këto ishte të Xhamini që prej arrestimit të drejtorëve Erion Velie. Nën drejtor të përgjithshëm, kupton çfarë do të thonë? Ka bërë disa direkt bashkëpunëtor të afërt Velie dhe Velie do rrin detyrë. Zoti Semini. Zoti Semini. Që për arrestimin e drejtorit Erion Velie nuk dëgjon fare këtë situatë një herë. Ka bërë disa reagime. E dia që si ndjonte. Ka folur vetëm për heqjen e tempit, spitalet e Shqipërisë dhe ka lavdëruar punën e ministreve. Çfarë ka thënë? Ka folur për spitalet, rëndësinë dhe vlerat e tyre. Ishte në spital o zotëri. Po, e di. Tempin. Ja, ja ku ka dalë aty. Edhe ka folur, ka lavdëruar punën e ministrave dhe ka folur për vlerat shumë të mëdha të spitaleve tona. Të Republikës Shqipërisë, spitalet tona janë shumë të shumë mirë, pas sa bëi punë. Doktorët e të gjithë. Asnjë fjalë për drejtorët e arrestuar. Tani ti e the atë që pyetja ime ishte që a është shuar ende ti për të bërë kryeministër? Ti e the, po, unë mendoj karriera ti politike ka marrë fund. Tani ai doni që doni që këtë njeriu mund të besohet buxheti i shtetit? Edhe ti besohet që këtu zgjedhin ministrat? E kupton? Të zgjedhin nën ministra? O Ylluj, së pari ne ju urojmë shëndet. Ti thua, sido që ti punë, ju urojmë shëndet. I tem zotit Velie. Kudo gur, dy gur thotë. Patjetër, të thjesht janë. Shëndet të gjitha ti dhe të gjithë pacientëve në ju urojmë shëndet në spitalet e Shqipërisë. E para, po mirë, ashtu duhet të njeriu. Patjetër, gjithë jemi smurë. O Ylluj, e para ju urojmë shëndet. Është shumë e rëndësishme se është akoma është drejtuesi i kryeqytetit. Së dyti, bravo qoftë atyre mjekëve që i garantuan atë siguri dhe po ashtu shëndet. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Pastaj pjesa tjetër është që do vazhdojë në ditët e vijim. Por kjo është fakt, unë kam një pyetje, sinqerisht. Kryetari i bashkisë do vjen në zyrë nesër, pas nesër kur çirohet. Nën drejtori kanë hetim për korrupsion dhe 10 punonjës. Po kanë nën drejtora. Çfarë do bësh aty ti? Kanë nën drejtora. Kam një pyetje, kam një pyetje. Ti do vesh në zyrë ditë, çfarë bën ti? Unë po të isha në vendin ti nuk do dija çfarë bëja, duke qenë duke supozuar që je i ndershëm. Fajte më në zyrë. Ti kupton se ke ditur që ti ke pasur një organizatë kriminale, njerëzit më të afërt të tut, me të cilët i punoje për ditë, që i ke zgjedhur vetë, i ke marrë vetë në punë, kanë punuar me ty, i ke mbrojtur, i ke mbështetur, befas kupton që këta janë organizatë kriminale, që kanë vjedhur miliona euro në mënyrë më skandaloze, kanë përfshirë një pjesë të madhe të stafit bashkisë. Çfarë bën ti kur vjen zyrë? Të nesmen mbas kësaj. Çfarë bën ata? Atëre bën auditin. Ata dhanë që të zhbëtosh veten. Ata u arrestuan. Po. Dhe kur arrestohet gjëja numër 1 nuk ke asnjë mjet komunikimi. Po dakord. Dhe ndërsa ata ishin, s'kishin dalë gjyqi akoma, s'kishin shkuar te burgu, ishin para burgim. Ke bën statuset. Ata të gjithë nxorën në një. Po, e kishin të gatshme ata. E kishin soi. Aty është interesante dhe çfarë thon? Ata thon që sulmi është politik i orkestruar nga kundështari politik, nga opozita. Këtë do bëj. Dhe në momentin që ai ulet nga mundi. Edhe një fotos. Ti je Erion Veliaj. Vegla më këtë kohë. Ti je Erion Veliaj dhe je i ndershëm. Ka 2 vjet që bën vegla. Pasi të zhvilluar që një pjesë e mirë stafit tënd është organizatë kriminale mafioze, në hundën tënde, njerëz më të afërt, ti vetëm në punë. Në orën 9 mëngjes, çfarë bën ti atë ditë? Nuk e di, mua nuk e mendoj dot se ai ishte. Jo, ai se zoti Rama. Tani ai ai tregon nivele shumë të larta. Por është mbjellja pembe dhe mbas se do vazhdoj. Apo do dalë mbjellja pembe. Ej, nuk do të fare zyrë. Zoti, po pra, mbollën pembe sot, të thaj. Arlin, tani un kam një pyetje për ty se opozita se duket sikur kërkon të mbroj Velien. O Ylli, doktori tani. Bashkë pyetjen tënde se Arlindi e ka më, se ishte në fushat. Arlindi është më e ka më të freskët se ishte në fushat. Ore nga këta drejtorët, edhe pse ke njëri ke pa në fotografi, gjatë fushatës, a i pe kun ta, i ndeshe kun, se ti dile me ato autobuzat, me ato, ku ishin ta? Në rrugë jo njëherë. A i ndje i prami atyre? Ata i bënim ata, punë. Ajo që kam parun që gjitha ta që numëronin votat, ishin njerëz në punës shtetit. Edhe mbi kyrës, gjithë njerëz dhe pësës, dhe ishin të ingranuar në procesin e votimit. Pse heshtë pjesërisht ose tërësisht opozita thotë ose opozita parlamentare. Po ndoshta si zoti Velia jep leje ndërtimi. Duke qenë se jep leje ndërtimi, kanë interesa që piqen me njëra tjetër. The pak më parë që vetëm dy televizione po flasin për këtë rast.
Shumë. Për një rast tjetër, të siguroj që do jenë edhe më pak televizion që do flasin. Para dy ditësh, tre ditësh, Zoti Rama tha që në 5-6 vitet e ardhshme, numri kullave do të rrotojë në Tiranë do jetë akoma më i madh se këtyre që janë aktualisht. Edhe ishte audienca plot me oligarkë, Samir Mane, me njerëz të mediave, Duart Rokistin, me Osana për Edi Ramën. Ti mendon që ndoshta përveç se këtu do diskutohet, do kund kjo gjë? Fakti që Zoti Belind Kliçi flet për këtë rast, ka një kuptim, kjo ka një kuptim. Si shikoj, kjo është një hajdutëri e mbyllur brenda për brenda anturazhit të Erion Veliaj. Sikur të futej, më ndiq, sikur të futej një oligark këtu brenda. Pra sikur të ishte firma e ndërtimit një oligarku këtu brenda, këtu s'do gjej asnjë njerëz për të folur, përveç meje. Un kam bërë fushat Tiranë dhe i kam denoncuar një më një kullat me emrat e biznesmenëve. Edhe un me Tiranë këto. Sikur të ishin, po them edhe një herë, po flas nga përfaqësues politik apo jo? Politika, politik. Pra vetëm unë si përfaqësues politik, Televizia Bashk, pra edhe njëherë. Kur vjen puna tek, aferat janë akoma dhe më të mëdha, akoma dhe më të dëmshme për interesin publik, aty heshtin të gjithë. Sepse aty nuk është i përfshirë vetëm këtë tushja dhe këta personajt ordinerë. Aty janë të përfshirë njerës i kanë pasuri përallore. Dhe të dhejnë të skam njeri Belindin kësherë në kaluar dhe ty dhe nuk të vjen njeri më. E mbani mend Belindi sot kishte shkruar te syri. Ylli. Edhe ta vazhdoj, Po duket do vi një moment do flasim me veten e dy. Do dalim ballë për ballë dhe do. Jo, me vete do bëjmë trend ndoshta mos. Unë vete do vi. Po flas me vete unë. Dhe të tallë të tallë me nderin opozita, po vetëm me Erion Veliun. Vetëm me. Ylli. Po pse mos të tallë të para dy ditës? Jo deri këtu. Eh? Jo me, jo. Po mirë nuk vete, po shikoj punën e mia. Para dy ditësh Citizen Channel. Më dëgjo pak. Para dy ditësh, një media tjetër investigative nxori që Zoti Shkëlqim Fusha ka marrë një leje nga Bashkia e Tiranës për ndërtuar një kull mbrapa teatrit kombëtar. Ka dalë ajo aty më përpara. Aty ku si Zoti Velia, si Zoti Rama kanë thënë më herë se s'kan përdorur asgjë, do mbetet trua publike kështu më radh. Edhe këtu heshtje nga të gjithë. Shikoni ligjin e. Nëse mund të shtoj diçka te kjo. E di cili ishte administratori Tirana DC, se Tirana DC është kjo kompania që bën projekte apo pronat e Bashkisë së Tiranës. Ishte Zoti Redi Molla dhe pa Zotit Redi Molla ishte Mariglen Qato. Pa njerëzit. Mund të vazhdoni tani. Njerëzit duhet të bëjnë kam bërë një artikull për këtë gjë. Bashkia Tiranë ka krijuar një kompani ndërtimi. Nuk mjafton që jep leje, nuk mjafton që jep tendra, ka bërë kompani ndërtimi quhet Tirana DC. Çfarë bën kjo kompani ndërtimit? Sillet si pronar, merr një cop të Tiranës, ja jep bashkë me një oligark dhe bën gjëra sigurime në gjë. Pra, të njëjtën gjë kanë bërë kur edhe kjo ka Tirana, edhe kjo është një kompani kriminale që është krijuar vetëm për të vjedhur, vetëm për të abuzuar. Edhe ajo kompani duhet shkrir. Po çikosh statusin e kompanisë, më kujtohet kanë bërë artikull kur doli, është një status kriminal. Pra është një kompani e cila është ndërtuar për të vjedhur. Madje nëse bëhet hetimi pasuror dhe varet derisa thell do të shkojë, ne do të shohim pak edhe se sa apartamente kanë këta drejtorë. Vetëm nga di çfarë bën Tirana, secili nga dy vjalisë do konkludoj. Po pra, e di çfarë bën kjo kompania e Tiranës. Kjo t'i jep tokën ty dhe bën gjëra sikur merr zyra dhe apartamente. Dhe jam i bindur që një pjesë e këtyre apartamenteve që marrin, për shembull tu mbas sahatit, në vende më të zgjedhura. Po e mbyllim nga 1 minutë gjysmë secili, fundo. Kemi të bëjmë për mua ashtu si ishte. Fjalë fundit, jo se do të zgatojmë. Fjale fundit. Kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal në Bashkinë e Tiranës, që ka ndërtuar një skem të qartë të vjedhjesh, abuzimesh, drejtorë të cilët fshehin ka të tjerë, për i theksoj ka të tjerë drejtorë me kompani të fshehura. Nuk janë vetëm ta që kemi parë, në ditët në vijim, do lahtarisemi nga to të shikojmë, ta kam thënë dikur të fjale dhe për inceneratorët. Oja, një minut. Po. Shumë, faleminderit, falenderoj shumë për ndryrjet tua në emisionin e mbrëmjes sotme, për ndihmën. Të mund të ndryroj pak yllit, të lutem. Ë? Se ti do të bëj. Mos e shqetësua shumë Irfani për Erion Veliajin se ja, tha se jamin ishte. Ja, unë kam mëngjes. Nesër në mëngjes Erion Veliaj kur të shkoj në zyrë. Po unë kam mikë. Nuk ka lidhje me. Ai po shkon, jo për këtë më. Ai se dinte që kishte emision, se ai nuk e di ditët. Ditës nuk i mban mend kur e ke. Se dhe kur punoja me të nuk e ka. Po nesër më nëntë, po jo nesër më nëntë Irfani me Lalin. Hoxha? Unë besoj që kjo çështje e fokuson Hoxha. Edhe më shumë se inceneratorët është një si them, një vit demarkacioni për të kuptuar se sa është në gjendje spaku të godas korrupsionin në nivelit lartë.
Pra, nuk kemi të bëjmë thjesht me zyrtar të korruptuar, por me një sistem të tërë. Një sistem i cili është, pra, e plotëson të gjithë puzzle-in, nga A-ja dhe të Z-ja. Një sistem që futet në fushat elektorale, e shpartalon kundërshtarin, ma dje në çdo mandat pasardhës fiton dhe më thellë se në fillim, e shton, edhe pse duke qëndruar në pushtet ti konsumohesh, skandalet bëjnë të vetën, konsumi bën të vetëm, ti vazhdon edhe thellon fitore, sepse ndodh kjo. Kjo ndodh pikërisht për shkak të këtij sistemi që është. Sepse s'ka as opozit. Në këtij sistem. E pe shpartallimin e Erdoganit. Se kishte opozit. Te indi nuk kemi një pjesë të kësaj se jamin. Tani, ylli, në qoftë se opozita... Shumë interesante. Ylli, ne nuk e zvëndë se... Ne temi jo regjime, regjim. Regjime që atje. Ylli, më kejtë e Shqipëri. Ylli, më kejtë e Shqipëri. Mori të gjitha e gjitha. Ne nuk e zvëndë se... Opozita. Ne nuk e zvëndë se ndët opozita. As pakus nuk e zvëndë se ndët, as kush. Opozita është opozita. Por, në këtë gjëndje që jemi, në qoftë se ti një çështje kaq të madhe, e këmben, ose barrokad, me çështjen e Xhibrakës para 10 vjetësh. Ore je ok, e di. Pra, duke më thënë moti. Unë nuk e di, domethënë që se nuk e folëm. Ore këta. Dorëgjen e kërkon në Këshillin. Dorëgjen e Veliet e kërkon se Jamini. Se kërkon opozitë. Çfarë flet? Ore, këta këshilltarët e opozitës në Këshillin Bashkiak kanë thirrur interpelancë urgjente me kryetarin e bashkisë, kanë kërkuar mocion mosbesimi? Jo, po mendohen. Ai thotë për sterilizimin, që kanë mbaruar. Një pisa atyre që janë aktiv në fakt, ankohen që nuk kanë të drejta dhe nuk i shfrytëzojnë të drejta. Tani për ta mbyllur, ajo që kuptoj që skema e korrupsionit në Shqipëri është, kemi të bëjmë me skemën e një korrupsioni sistemik, të cilët gjenë edhe format të tila, ku në vënd të përqindjes, një zyrtar merë edhe bën kompaninë e vetë dhe i merë për vetë të gjitha aparat. Ajo që duhet të nxjerrin hetimet është implikimi i Zotit Veliaj. Tani më lini një minutë gjysmë tani. Shumë minuta pra. Implikimi i Zotit Veliaj, si në mos veprim, që është përdorimi detyrës, pra ti pse nuk e vepruar kur... E po, okej, atëre në regu se nuk e pra, po nuk e them se nuk më le. Po thuaj pra tani. Po jo, më them, më pyet, bëj konkluzionin dhe... Okej. Si të shpërdorimi detyrës, si të implikimi direkt nëse është i përfshirë me këta drejtorët, dhe nga ana tjetër ai duhet mbajë edhe përgjegjësi morale të mënyra se si ka qeverisur bashkim. Një dallim. Hajduti me tuta dhe hajduti me kollare. Hajduti me tuta na vjen në shtëpi, na merr televizorin, ne po e kapëm e ngordhim dru. Hajduti me kollare na vjen shumë më tepër se televizori, na vjen pagën, na vjen pension, na vjen gjithçka, vjen na kërkon dhe votën si njëri i ndershëm pastaj. Na e merr votën, na vjen për s'dyti, për s'treti, për s'katërti, përsëri paraqitet aty. Është shumë e rëndësishme të ngrihet vetdia qytetare. Këta hajdut duhen dëbuar një orë më parë, pose bëri drejtësia përmes ligjit, ta bëjmë ne përmes protestave, përmes votës. Çemin, them që Bashkia e Tiranës duhet shkrihet e gjitha nga roja deri te kryetari i bashkisë. Të nderuar të shikues, kjo ishte pjesa më e rëndësishme misionin tonë për mbrëmjen e sotme. Ne do të kemi kolegët do të largohen bashkë me zotin Arlind Qori dhe unë do të kem bashkë me zotin Hoxha edhe një pjesë të dytë, jo kajtë gjatë sigurisht, sepse ka erdhi pranvera, fillojnë në mbjelljet, jo pastaj vinë të korat, vinë në shtator, mbjelljet masive të kanabisit e të tjera e të tjera. Por nuk është vetëm kaq, edhe drograt e tjera, drograt sintetike, që të vinin dhe vrasin njerëzit, vrasin gjithë njerëz, do? Shumë njerëz vritën në një vit nga drograt, dhe ne do të vijojmë në këtë pjesë pas një publiciteti fare të shkurtër.